nderuar, mirëmbrëma, edhe mirë se vini në sezonin e 13 Tjetës Kosovë. Qka po dëmë baksoz më të madhë, se në vend se me një sezoni me naj lajmë të mirë, me naj fitore, me naj medalje tortë, me naj liberalizim, vend këtyne, e kemi pas një verë me publikim të shpenzimeve qeveritarve tonë, venat shtrejta, pemperi me deti, karkaleca, kalamari, cigare, topuza, aset, shtrejta. E kemi pas një verë ku gjithashtu i kemi publiku edhe raportet e punës, të cilat rreth 7 milion zëvendës ministra i ja ka ndërgu kryeministrit. Kjo ka qenë ajo pjesa me shi e verës, ku edhe havaja ka kajt kër i ka lexu ato raporte. Tash apo e sikletit, apo e humores di. Kjo verë gjithashtu ka qenë një verë me një numër të madh të vrasjeve të grave, me numër të madh të vdekjeve në aksidente të komunikacionit, me skandale në prokurori. Një verë e cila në vend se me përfundu me liberalizim të vizave edhe progres në dialogun Kosovë-Serbi, përfundon me një grësht mizash me një loj të re. Loj me Kufi. Ne për një me edhim që megja nuk preket. Por, shkëlqësia e ti, Presidenti Republikës, profesor, doktor Hashim Thaçi, ka deklaru edhe vazhdon me deklaru që do të ketë korrigjim të kufinjve. Ashtu që Kosovës do t'ja bashkoj luginën e Preshevës, e Kosova nuk do t'ja jep as 1 centimetër tokë Serbisë. Për të kuptuar më shumë për këtë lojë të re, për të parë cilat janë rreziqet, cilat janë përfitimet e cilat humbjet e mundshme, cilat janë pasojat e një loje, një avanture të këtill, ne kemi vendosur me i thirrë përfaqësuesit e partive dhe me e bo një truez diskutimi. Do të shihni se çka kanë thënë Albin Kurti, Abdullah Hoti, Enver Hoxhaj, Nenat Rashiqi, Nait Hasani për lojën me Kufin. I kemi ftu edhe Kadri Veselin, Ramush Haradinën e Fatmir Limën. Por, do të shihni edhe çka thonë Daniel Serveri, analisti amerikan dhe profesori në Institutin për Studime të Avancuara Ndërkombëtare John Hopkins në Washington, i cili ka punu si këshilltari Hashim Thaçi gjatë viteve të fundit, si dhe çka ka thonë Dragomir Angelković, që është analist nga Beogradi i afërt me kabinetin e Vučićit. Natyrisht, i kemi ftu në tryez edhe sonte do t'i shohim edhe përfaqësuesit e shqiptarëve të luginës së Preshevës, Shaib Kamberi nga Bujanoci, Femi Bea nga Medvegja dhe Sami Saliu nga Presheva. Se qysh gjatë këtij diskutimi erdhëm në përfundim që vetëm Vučići po e kupton gjuhën e Hashim Thaçit. Shikojeni materialin në VM. Cili opozicioni i juaj për shkëmbimin e territoreve, Albin? Me datën 9 korrekt të këtij viti, në kutitë e deputetëve të Kuvendit të Republikës na ka ardhur raporti mbi arritjet dhe sfidat në zbatimin e marrëveshjeve të Brukselit. Pra një lloj raporti për dialogun 2011-2017. Dhe ne besojmë që kjo duhet të diskutohet së pari në Kuvend, e më pastaj të vazhdojmë tutje për dialogun tashmë të filluar kokë më vete nga presidenti aktual i Kosovës. Pra, së pari vlerësim i dialogut të drejtaneshëm para çfarëdo nxitimi në dialogjet të reja. Së dyti, është domosdoshme që ne ta përpilojmë listën e kërkesave për Serbinë, sepse ajo na ka shumë borxh. Nuk ekziston një dokument zyrtar i qeverisë apo i Kuvendit të Kosovës me cilën ne shtrojmë të gjitha borxhet të cilat ne i pretendojmë ndaj Serbisë. Qofshin ato dëme, vuajtje, humbje të okupimit, të luftës apo të pas luftës. Dhe vetëm më pastaj do të mund të kalojmë tek platforma, parimet, agenda, formati i dialogut të ri, përfshirë këtu ekipin negociator me udhëheqësin e vet dhe me strategjinë e vet. E vetmja gjë që besojmë se nuk duhet të jetë publike është strategjia e ekipit negociator, pasi që të formohet ai. Gjithçka tjetër duhet të jetë publike, transparente dhe në mënyrë demokratike. Mirë po, është filluar nga fundi. Emrat e njerëzve për ekipin negociator dhe më pastaj mbasi u gjejmë punë këtyre, njësoj siç bëhet me formimin e koalicioneve qeveritare. Një herë është njeriu, pastaj është posti e pastaj mbasi edhe bën ndonjë gjë, atëherë kur ulet në atë karrik që ja dhurojnë. Me idenë për korrigjimin e kufive dhe kompromisin e dhëmshëm, presidenti Thaçi e ka relativizuar shtetësinë e Kosovës dhe integritetin e saj territorial.
dhe ka hequr dorë nga aksioma e politikës së jashtme dhe e shtetëndërtimit demokratik në Kosovë, e që është njohja e pavarësisë së Kosovës nga Serbia. Këtë e ka thënë edhe kryeministri i Republikës së Shqipërisë, Edi Rama në Beograd, e mbani mend të gjithat fjalinë e famshme, zotëri president njiheni Kosovën. Kjo është aksioma e padiskutueshme, mbi të gjitha e para së gjithash e politikës së jashtme të Kosovës. Këtë kokë më vete e ka ndryshuar presidenti i Republikës, duke thënë që kemi nevojë për një korrigjim të kufive dhe se kjo paraqet një lloj kompromisi të dhimbshëm që duket se do t'i dhëmë Kosovës e jo atij. Duhet theksuar që me këtë orvatje të presidentit ka tendencë që të kthehemi në kohën para shpalljes pavarësisë. Të kthehemi në vitin 2007 kur disi e kishim statusin e papërcaktuar. Kjo natyrisht që nuk ka ndodhur, por tendenca është e tillë. Sepse me tezën e korrigjimit kufive për marrëveshje me Serbinë, po del që e para, Serbia pas ka pasur të drejtë që nuk e ka njohur Kosovën, me qenë se asaj ju dash kanë ndryshuar kufit njëherë, dhe e dyta, pavarësinë që në ka dashur ta shpallim disi bashkë me Serbinë, e jo ne vetë pa marrëveshje me të. Këto dy nënkuptime që dalin prej orvatjes së presidentit janë sulm mbi shtetësinë e vendit tonë. Gjithmonë Serbia ka dëshiruar që ne ta kërkojmë shkëmbimin territorial. Sepse ai i cili e kërkon i pari shkëmbimin territorial, ai heq dorë nga pjesa e territorit shtetit vet. Konkretisht, me tezën për shkëmbim territorial nga pala kosovare, disa eksponent të pushtetit kanë hequr dorë nga veriu, ndërkohë që luginën nuk janë duke e marrur. Është një shprehje gjermane për lojën e shahut, Zugzwang, është situata shumë unike në shah, atëherë kur ti do të dëshiroje të mos ishe në potez. Zakonisht në shah ke dëshirë që ti jesh në potez. Por ka sa situata ku do të dëshiroje që kundërshtari yt të jetë në potez e jo ti. Kështu është kjo çështja e shkëmbimit territorial. Kush e kërkon i pari gabon. Sepse ai që i kërkon i pari veç se heq dorë, veç se tjetërsohet prej një pjesë e territorit vet, ndërkohë që nuk e merr atë tjetrën. Dëshira e Serbisë ka qenë që kërkesa për shkëmbim territorial të jetë e Kosovës. Dhe unë besoj që çdo marrëveshje me Serbinë matet në Mitrovicë. Çka i ndodh Mitrovicës? Kjo është vendimtare. Dhe në këto vitet e pas luftës, unë nuk kam parë përpjekje serioze për bashkimin e Mitrovicës. Përkundrazi. Në faqen 20 të kornizës afatmesme të shpenzimeve 2019-2021, thuhet që rritja e eksportit të mallrave është kryesisht rezultati i rritjes së çmimeve globale për nikelin dhe plumbin. Si rezultat i çmimeve, prodhimi i metaleve bazë dhe produkteve minerale që stimulojnë eksporte kanë bërë që këto dy kategori të përbëjnë 55% totalit të eksporteve të mallrave. Gjatë 30 vjetëve të fundit në bursë çmimi i plumbit është katërfishuar. Gjatë 30 vjetëve të fundit çmimi i zinkut është 50% më i lartë. Mirë po, në buxhetin e Republikës Kosovës për vitin 2018, asnjë cent për investim me kapitale në Trepç. Nuk mund të pretendosh që angazhohesh për bashkim të Mitrovicës kur nuk e investon asnjë cent në Trepç. Qeverisja duhet ta dëshmoj për kushtimin e saj me linjat e saj buxhetore. Mitrovica është e ndarë sepse Trepça është e ndarë, Trepça është e ndarë sepse Mitrovica është e ndarë. Dhe në anën tjetër e kemi Ujmanin, i cili ka më shumë ujë se sa 3 liçene tjera të marra së bashku. Radoniqi, Batlava dhe Badosi. Kosova është si një pjatë e kthyer përmbys prej nga dalin ujrat. Ne në lëvizjen vetëvendosje besojmë që kemi nevojë së paku edhe për 2 liçene tjera artificiale. E jo kështu të bëjmë pazare me Territore, e mandej, kush e di, ndoshta dikush ka edhe ndërmend që të bëjnë një marrëveshje speciale për Ujmanin, të bëjmë marrëveshje speciale për pjesën veriore të Trepçës. Mirë po, këto janë zero me gjufk, si thot populli. Domethënë, këto pasi që ta humbasësh betejën,
atëherë ke nevojë për një ngushëllim. Territori, kufit e Kosovës duhet të konsiderohen të Kosovës, duhet të jenë të Republikës dhe asnjë person nuk ka të drejtë që ti vendos ato në tavolinën e diskutimeve. Por me këtë rast unë do të kisha theksuar që 2 takimet që janë bërë tashmë në verën e këtij viti me Vučićin janë takime ilegale nga pikpamja e Republikës sonë parlamentare. Sepse presidenti ka shkuar pa mandat atje. Ky president ishte 6 vjet në dialog me Serbinë, 2011-2017. Dhe as nuk u shpërbën strukturat e Serbisë, as nuk na u kthyen të pagjeturit, as nuk u fol për reparacionin për dëmet e luftës dhe as për suksesionin nga shpërbërja e Jugosllavisë. Dhe tash ky person, pas 6 vjet negociatave të pasuksesshme, pretendon se ka shkopin magjik për të na zgjidhur problemin me Serbinë. Unë besoj që bëhet fjalë për 2 autokrat, për Thaçin në Kosovë dhe Vučićin në Serbi, të cilët po e trajtojnë shtetin si shtëpinë e tyre, që në fakt nuk u takon, e kanë disi pa punë e mund e djerës, popullin e trajtojnë si familjet e tyre, të cilën e shtypin, tamam sikurse patriarkalet, dhe territorin e shtetit si tokën private, që sërish e kanë disi pa punë e mund e djerës. Dhe 2 autokratët merren vesh në mënyrë feudale. Na kanë kthyer në mesjet, në periudhën e feudalizmit, ku mbretërit merreshin vesh për territoret e shteteve si për tokat e tyre. Veç ka mbetur edhe që djali i Thaçit të martohet me vajzën e Vučićit, edhe jemi tamam dikush sikur para 4-5 shekujve. Ama ne jemi republikë. Shkuarja e Thaçit pa mandat në Bruksel është edhe sulm mbi demokracinë, edhe sulm mbi Republikën tonë. Tash, me tezën e shkëmbimit territorëve, unë e kam qartë çfarë duan. Aty ne pi rrezikohet pushteti, e duan ta rrezikojnë shtetin. Sepse në këtë vend mbretëron paradigma e stabilitetit, e cila thotë që kur rrezikohet stabiliteti i rendit, atëherë kemi destabilizim të situatës. Projekti apo zajednica pa thojza kësaj rrove, Thaçi Vučić, ka nevojë për incidente në teren. Ata nuk e realizojnë dot këtë projektin e tyre pa incidente në teren. Edhe ata e dinë shumë mirë, por ata duan të destabilizojnë që të imponohen si stabilizator. Faleminderit Albin, e prej jush Abdullah kisha pas qef me një përveç pozicionit LDK-s, si grup më i madh në parlament, njerëz kanë qef me ditë apo ju duket edhe cilat janë qëllimet e juja, sepse prej asaj qytetarit thjesht, çka po i duket që thjesht presidenti pe njëran opozitën, edhe parlamentin, po ju trajton pak si fëmijë të vegjël në parlament. Boni ju çka doni, në fund unë i kry punët e mia. A është çaq i parancishëm parlamenti? Ajo që do të ndëgjoni prej me është qëndrimi i lidhjes demokratike të Kosovës, dhe ju garantoj që nuk do të ndëgjoni ide, po i quaj kreative dhe eksperimente me shtetin e Kosovës, po do të ndëgjoni një qëndrim konsistent që kemi pas si lidhje demokratike e Kosovës tash e 3 dekada, nuk është qëndrimi i ditëve dhe mujve të fundit. Projekti për Kosovën e pavarur ka filluar në dhjetor të vitit 1989. Mandej në fillim të 90-tave pas ndryshimeve që kanë ndodhur atëherë, me rënien e sistemit komunist dhe kur është artikulu kërkesa e qartë e 100% pothuajse të shqiptarëve të Kosovës për një Kosovë të pavarur, për një Kosovë të integruar në BE dhe në NATO, edhe për një Kosovë në miqësi të përhershme me SHBA-t. Tash kjo frazë është përsëritur qindra mijëra herë, edhe ka plot eksponent, edhe eksponent politik që fillojnë me utall me këtë frazë, por besoni është formula e vetme që neve na siguron stabilitet s'pari në Kosovë, edhe siguron stabilitetin e regionit edhe më gjerë. Po çka nuk kupton kjo frazë? Nuk kupton që Kosova ka orientim pro-perëndimor. Sepse vetmja mënyrë për të konsoliduar shtetin e Kosovës është mbajtja këtyre aleancave strategjike. Gjithashtu, është qëndrim i LDK-s tash e 3 dekada, kur është vendos që të luftojmë politikisht edhe me gjitha mjetet tjera për Kosovën e pavarur. Kosova si shtet i pavarur është kompromis për çështjen shqiptare.
Nuk është projekti që i realizon ambicjet e popullit shqiptar në Kosovë dhe gjithandej. Por është kompromis, duke pas parasysh balancet ndërkombëtare, balancet në region dhe nevojën për trujt stabilitetin në region dhe më gjërë, ne shqiptarët e Kosovës kemi bërë një kompromis duke pranuar shtetin e pavarur të Kosovës. Dhe tash nuk guxojmë të bëjmë eksperimente me këtë çështje. Nuk du të kthejmë shumë në histori, por është mirë të përsërisim disa fakte, dhe dim kronologjinë që na ka sjell deri këtu. Është referendumi i fillimit viteve të 90-ta, mandej është lufta e UÇK-s 98-99, është administrata e UNMIK-ut, është shpallja e pavarësisë, është vendimi i gjykatës ndërkombëtare drejtësisë që e ka përmbyll këtë projektin e Kosovës së pavarur. Tash i kemi mbi 110 vende që na kanë njohur, ndoshta zëvendës kryeministri, më saktë di këtë numër sepse askush nga zyrtarët e lartë duket nuk është i saktë në numrin e njohjeve që kemi. Kemi ngecur, ka 2-3 vite që kemi ngecur në rritjen e numrit të njohjeve ndërkombëtare për Kosovën, por tash kjo nuk na jep të drejtë ne që kemi ngecur në një pikë në konsolidimin e shtetësisë Kosovës në arenën ndërkombëtare, tash të kthehemi dhe ta rishikojmë komplet shtetin e Kosovës. Ky është gabimi më i madh. E dyta është fakt që ne në veriun e Kosovës nuk e kemi kontrollin e plot. Ende njerëz të lidhur me banda kriminale terrorizojnë qytetarët në atë pjesë të vendit. Pushteti i Kosovës është shtri në disa segmente, bazuar në marrëveshje që janë arritur në Bruksel në viteve të fundit, por jo plotësisht, pra nuk e kemi kontrollin. Po edhe kjo tash nuk na jep drejtë që ne të hyjmë në negociata për të rishikuar shtetin e Kosovës edhe për të vendosur në hartën e bisedimeve atë pjesë të vendit. Tash zhvillimit e fundit i kemi pa të presidentit Thaçi, kjo e fundit eksperimenti që u bë me 25 dhe 26 gusht në Vjenë në praninë të zyrtarëve të lartë të BE-s, ku propozu përfundimisht, publikisht nga presidenti Thaçi ideja për shkëmbim territorësh ose korrigjim Kufi, askush nuk e merr vesh në diskursin e tij politik. Dhe tash është takimi për apo me datë 7 shtator në Bruksel. Ne mendojmë që damet tani më janë bërë shtetit Kosovës nga këto propozime, nga ky diskurs i presidentit Thaçi. Para është kriju për herë të parë që 20 vjet e sa pasiguri shumë e madhe ekonomike, sociale, politike të qytetarëve të vendit, tek bizneset e vendit, tek partnerët tanë ndërkombëtar se çfarë do ndodh me shtetin e Kosovës. E dyta, janë stopu tani më përfundimisht të gjitha njohjet e reja që mund të vinë Kosovës dhe antarësimin e organizata ndërkombëtare. Këto janë damet që tani më janë bërë shteti i Kosovës dhe ju garantoj që do duhet një mandat i tonë i qeverisë ardhshme për të rikuperuar këto dame. Tash nga aspekti kushtetues këtu në tavolinë ka juristë që janë shumë më të mirë se sa që unë mund të mendoj në terma juridik dhe është besoj pajtohet me gjithë që veprimet që është duke i bërë presidenti Thaçi janë antikushtetuese. Sepse nenet 4, nenit 83 dhe nenit 84 e kushtetutës i përcaktojnë kompetencat e shefit të shtetit, cilat janë komplet natyrës neutrale dhe janë të ndërmjeme. Dhe asnjëra nga këto kompetencat presidentit nuk mund të kryhet, nuk mund të veprojë presidenti në mënyrë të pavarur dhe autonome, pa mandatin e pushteteve të tjera. Kjo është më se e qartë. Tash janë disa çështje që i takojnë vetëm sovranit dhe përfaqësuesve të sovranit që janë deputet në Kuvendin e Kosovës. Presidenti Thaçi ka tendencë të tejkaloj gjitha këto autorizime kushtetuese, dhe unë besoj që ai duhet përballet herdokur me pasojat kushtetuese të veprimeve të tilla. Janë nenet, për shembull neni 18.1 kushtetutës që e përcakton qartë se çfarë mund të diskutohet nga përfaqësuesit e lartë të shtetit dhe kush nga përfaqësuesit e shtetit ka drejti trajtoj ato çështje, ta zëm çështjen e integritetit territorial, cilën vetëm sovrani dhe përfaqësuesit e sovranit që janë deputetë e Kuvendit të Kosovës mund të diskutojnë. Ose vetëm sovrani dhe përfaqësuesit e sovranit mund të kërkojnë referendum, pra që sovrani ta ushtrojë pushtetin drejt për drejt përmes referendumit për të dhënë fjalën e vet në një çështje që ja kërkojnë përfaqësuesit e tij. Tash ky diskursi i presidentit Thaçi për gjëja mbështetje ndërkombëtare në këtë proces, unë mendoj që është mashtrim klasik, sepse shkëmbimi i territoreve nuk është rezultati i ndryshimit politikës së partnerëve tanë
perëndimor, ju keni pa deklarimet e disa për shteteve kyçe, kjo ide për shkëmbim territorëve bëron nga leadershipi i Serbisë. Kjo është ide për të shmangur konsolidimin e shtetit Kosovës në arenën ndërkombëtare. Pra kjo është ide e lindjes e Beogradit dhe Moskës dhe fatkeqësisht është përkrahur edhe në disa nga kuzhinat këtu politike në rajon. E dyta, shkëmbimi i territorëve nuk i siguron Kosovës antarësim në OKB. Kush mund të argumentojë me çfarë logjike ta zon Kina do të heqë veton për antarësimin e Kosovës në OKB? Ku është interesi i Kinës që arrihet ta zonë një marrëveshje për shkëmbim territorëve në mes Kosovës edhe Serbisë? Ose si mund të ndihmoj shkëmbimi i territorëve që neve të na njohin 5 vende që ende nuk na kanë njohur brenda BE-s? Ta zonë Spanja, pse duhet ndryshojë ajo qendrim? Në fakt, në fundament të kësaj, këtu e ka problemin Spanja që nuk po na njeh ende si shtet i pavarur. Dhe e katërta, shkëmbimi i territorëve nuk i hap rrugë bashkimit kombëtar, siç pretendohet nganjëherë të gjuhet në diskursin publik, sepse kufizimet e Ahtisarit do të mbesin në Kushtetutën e Kosovës, që i ndalojnë Kosovës të bëhet bashkë me një shtet tjetër. Ky është kompromisi që ne kemi bërë kur e kemi shpallë pavarësinë me negociatat e Vienës dhe mandej me shpalljen e pavarësisë. Dyshimi i Kufive nuk është as ide kreative, të thënë drejtën, për të zgjidhur probleme. Është ide e keqe dhe është ide e dëmshme. Dhe mbi gjitha është ide që bazohet mbi krijimin e shtetit etnik. Tash ka po shkojmë një shoqëri që është moderne, ka një BE e integruar plotësisht, tendencat në rajonë që të krijojnë shtete etnike. Tash, ma thot dikush se çfarë do ndodh me ata shqiptarë të luginës Prosheve që le të themi potencialisht mund të mbesin jashtë kësaj pjesës të luginës Prosheve që i bashkohet në Kosovës, ose çfarë ndodh me serbët në pjesën e jugore të Kosovës? A do të bëhet shkëmbimi i popullatës? Kjo ide është tragjike për qytetarë që mund të jenë potencialisht involvuar në këto lojra. Ajo që është edhe më tragjike është tash pozicioni që mban presidenti i Kosovës, ta zon sjellja e tij në albat të Austrisë, kur thot, po e citoj, thot, na lini ju lutem vetëm mua dhe Vučićin që në mirëbesim të zgjidhim mosmarrëveshjet tona. Kjo nuk kupton që tha që dëshiron të përjashtoj miq ndërkombëtar nga procesi i dialogut me Serbinë. Asnjëherë parim kemi pas, tash e 3 dekada që Kosova asnjëherë nuk bisedon me Serbinë, pa garanca ndërkombëtare, pa miq ndërkombëtar, pa SBA-n dhe Bashkimin Evropian. Tash ky dëshiron të përjashtoj ata nga kjo tavolinë. Prandaj ne kemi kërkuar në Kuvendin e Kosovës që të kemi një rezolutë të thjeshtë, të qartë, ku themi që territori i Kosovës, ashtu si është në kushtetutë, është i paprekshëm, është unik, i pa negocueshëm, dhe as presidenti dhe as kush tjetër nuk ka drejtë të negocojë në Bruksel për territorin e Kosovës. Vetëm kaq kemi kërkuar. Dhe këtu kemi kërkuar dhe mbështetjen e partive që janë koalicionin në qeverisë. Dhe ne mendojmë, jemi të bindur se një rezolutë e tillë është edhe në të mirë të koalicionit të qeverisës. Besoni që një rezolutë e tillë i mbron edhe këta partnerët të koalicionit nga vetvetja e tyre, që të mos hyjmë në eksperimente të cilat do të na kushtojnë të gjithëve, secilës familje në Kosovë dhe në luginën e Preshevës. Po mbi gjitha, ne përmes kësaj rezolute dëshirojmë të dërgojmë mesazh tek miqtë tanë ndërkombëtar që populli i Kosovës përmes përfaqësuesve të vet Kuvendit të Kosovës nuk është i gatshëm të hyjë në eksperimente të tilla në cilat nuk dim se ku mbarojmë. Përmes kësaj rezolute ne dëshirojmë të shojmë mesazh edhe tek shqiptarët në luginën e Preshevës, se do të kërkojmë me ngulm realizimin e drejtave të plota të tyre sipas standardeve ndërkombëtare dhe mbi gjitha ta vendosin parimin e reciprocitetit në drejtat e shqiptarëve në luginën e Preshevës me drejtat e serbëve brenda Kosovës. Edhe dërgojmë edhe tek Serbia mesazh se pajtimi nuk mund bëhet me platforma që në fakt mund nxisin shpërngulje të popullsisë në të dy anët e kufinit. Të kuptohemi drejt, si lidhje demokratike dhe besoj pajtohemi në gjithë këtë pikë, nuk jemi kundër dialogut. Besojmë, jemi të bindur që nuk ka rrugë tjetër përveç dialogut. Ndoshta do të na duhet edhe 1 vjet, edhe 2 vjet, edhe 5 vjet të dialogojmë me Serbinë, derisa të mrrijmë tek një pikë ku ne i zgjidhim problemet si 2 shtete normale, civilizuara, qytetëruara, me perspektivë për integrim në vej. Unë shpresoj që sot, nesër eventualisht, kuvendi të arrijë të gjejë atë mençurinë e nevojshme
në mesin e gjitha grupeve parlamentare për të ulë së bashku për të aprovu këtë rezolut, për të vendos një platformë të bisedime. Ashtu si thash më herët, unë besoj që kjo i ndihmon qytetarëve të Kosovës, shtetit të Kosovës dhe koalicionit qeverisës i ruan nga vetvetja dhe nga aventura se ku po dëshirojnë të futen. Para se t'ja fjalën Emir Hoxhës me u përgjigj në çështje të sidomos me siguri të politikës jashtme që i përmende, para se me kalu, unë megjithatë po duhet të pyet, po thu që kanë thonë edhe AK-ja dhe nisma që janë kundër ndrimit kufive, po në fund konstelacionin që e kemi në parlament, ra që votat e nismës u blen me pozitën që ja dhanë Fatmir Limës, pozitën e parëndësishme, pasi u qit një video për te që po duket si shantazh, edhe po dëshmohet me faktin që ata, edhe pse disa prej nismës se kanë konfirmu ardhjen këtu, s'kan pas ftyrë me ardhë, se u bon pjesë e votave për presidentin. AK-ja deklarativisht po dhe që është kundër ndrimit të kufimve, po në fakt pja bon votat presidentit prap, sepse i bjen qeveria. Qëto janë realitetet në teren, votat e tyne kanë me shku ka koalicioni, se janë matë interesu me majqat koalicion, edhe janë shantazhum, këto dy partisë që po shihet, njona për tyne. Qka keni me boj ju, në realitet, nëse që kjo është realiteti, që s'munën i mimri 61 vota për shka këtyne senëve? Tash, jeta ne si lidhje demokratike gjithmonë veprojmë brenda kornizës kushtetuese dhe duke përdor veprime demokratike për të ndaluar shembjen e shtetit të Kosovës. Ne kemi arritur një konsenzus me dy grupet e tjera opozitare, me vetëvendosjen edhe me PSD-n brenda 5 minutave, sepse platforma cilën e kemi paraqitur në kuvend është shumë parimore. Edhe na erdhi mirë që nisma edhe AK në deklarimet publike të krerëve të këtyre dy partive, thonë që ne do ta përkrajmë rezolutën e opozitës. Tash ndryshimet që kanë ndodhur në pozicionet e tyre, besoj që do të përgjigjen zyrtarët e tyre, s'paku nga është deputeti Haradinaj këtu në Trez, dhe besoj ai më vonë përgjigje pse ka ndryshuar pozicionin, po ajo që është evidente është që ky koalicion dhe kjo qeveri është marrur peng në një farë mënyre, sepse vazhdimi i koalicionit qeverisës ose rrëzimi i këtij koalicioni qeverisës varet nga vullneti i Vučićit. Ky është fakt, besoj që pajtohemi gjithë për këtë. Unë besoj që kjo është fatkeqe dhe zyrtarët e këtyre partive që në brenda koalicionit qeverisës do të reflektojnë më mirë. E vërtet, sa më herët në mënyrë që mos të shkojmë në një rrugë në cilën çdo qeveri është e kurzume me një parti, edhe ju ishit e kurzume me PDK-n. Do me thonë, a po sillemi në rreth vicioz që edhe ju kur ishit me PDK-n, unë nënshkru asociacioni. Çka i thuni që ato njerëzve dhe kritikave që po thonë ju e nënshkruajt asociacioni? Jo, nuk është njësoj. Nuk është njësoj sepse është projekt i Vučićit. Ndarja e Kosovës, shkëmbimi i territoreve, korrigjimi i kufit. E asociacioni projekti kujna ke? Vetë lutem ta mbrej këtë. Pra, është projekt i tij, është interesin e tij që të çojë përpara këtë projekt. Si mund ta çojë përpara këtë projekt? Duke mbajtur këtë qeveri që është. Sepse janë 10 vota apo 11 vota të listës serbe që e përcaktojnë sa gjatë vazhdon kjo qeveri. Ka i thunë njerëz që thonë që edhe asociacioni ishte projekti Vučićit, po ju e nënshkruat. Cila o përgjigja juaj? Tash, jeta, marrëveshja e vitit 2013 që është ratifikuar në Kuvendin e Kosovës. Marrëveshja e asociacionit e vitit 2015 bazohet në atë marrëveshje të vitit 2013. Atë që ka bërë qeveria atëhershme, bashkë me partnerët e koalicionit, me gjithë, dhe më vje keq që ndëgjoj diskurs në veçanti nga PDK që tash e hedhin fajin tek LDK dhe tek kryeministri Mustafa. Qeveria Mustafa, e udhëhequr nga LDK, bashkë me gjithë partnerët e koalicionit, janë dakorduar që do nënshkruajnë atë marrëveshje në Bruksel. Por është kryeministri Mustafa që ka insistuar që në çdo pikë të asaj marrëveshje të futet termi që themelimi i asociacionit do të bëhen përputhje me ligjet e Kosovës dhe kushtetutën e Kosovës. Dhe statuti i asociacionit mund të hyjë në fuqi vetëm pasi të merret aprovimi nga gjykata kushtetuese e Kosovës. Nuk ka garanca më të mëdha se sa kjo. Unë tash dëshiroj të falenderoj partnerët tonë ndërkombëtar që neve na kanë ndihmuar në ato biseda në Bruksel për të arritur një marrëveshje të tillë. Është keq, është jo nuk po përdori gjuhë tjetër, por është pak hipokrizi e madhe që tash me ndëgju zyrtar të lartë të PDK-s duke u distancu
prej një pune të përbashkët që është bërë në qeverinë tonë. Zëni Hoxhaj, përveç që po kom qef me esqaru qëfar pjesë territorit po diskutohen për mu shkëmby, korrigju, po du gjithashtu me ju pyet, a i keni bo konsultat me bashkësinë ndërkombëtare, me këqyr, a e kesh pranu edhe në rastin më të mirë, nëse Serbia e kesh pranu Kosovën, a e kesh pranu Rusia, me i dhanë Kosovës ullëse në OKB. Sepse ka njerë që thojnë edhe, po që se Serbia do të pranonte, Rusia nuk do të pranonte. Gjithashtu disa analiza me njerëz ndërkombëtar që i kemi intervistu për këtë truez që do t'i transmetojnë, thojnë që edhe në rastin më të mirë, ndamja e Kosovës në baza etnike apo ridefinim do të ishte edhe më problematikës për shtetet, 5 shtetet e Evropës me pranu. Shtetet si Spanja, ndamja në vija etnike, edhe për Greqinë do të ishte edhe më problematike me pranu. A i keni bo këto bisedime, edhe a i keni marë mirë edhe analiza para se me e sugjeru këtë shkëmbim apo korrigjim? Urna. Natyrisht unë mund të flasë gjatë për pyetjet që ju i banet, po kam përmend të tham disa gjëra hyrës e mande jam i gatshëm që të shkojmë në thellësi të debatit për çdo temë. Dhe dua të jem shumë i saktë, dua të jem shumë konkret. Cila është piknisja jonë, cila duhet të jetë piknisja jonë për këtë debat që kemi sot? Dhe cila është konkrete, matshme. Na nuk duhet të përshkruajmë situata të cilat nuk ekzistojnë. Na duhet të përshkruajmë situata të cilat ekzistojnë. Ka 2 dimensione ku ka dështu zbatimi pakos Atisarit. Është verja e Kosovës dhe është mos andrasimi i Kosovës në OKB. Ma përmenet që këtë piknisje duhet ta kem nëse duam që të bisedojmë për atë se si Kosova ta përmbyll shëndërtimin e saj mas 10 vite pavarësi. Është verja e Kosovës dhe mos andrasimi i Kosovës në OKB. Unë e nisa me pakon e Atisarit, se jem politikan, janë zbashku me Zotin Hoti dhe Kurti këtu, dhe ne për te bindjeve të shëndrimeve politike, programën politike, kemi edhe histori personale në këto procese. Në vitin 2006-2007, unë kam qenë antari opozitës, kam qenë ullë ku ka qenë ullë, ku është ullë sot profesor Abdullah Hoti dhe Zoti Thaçi, sekretari PDK-s, dhe unë si nën kryetari PDK-s, kemi marrë pjesën një proces të udhëhequr nga Mati Atisari, të udhëhequr nga Fatmir Sejdiu, në shërbim të interesit të Kosovës. Ma merr mend që këto situata janë konkrete, janë të matshme për çfarë po flasim. Nëse flasim për interes shtetëror, interesi shtetëror duhet ta shohim në kontekst më të gjerë. Sigur se Zoti Kurti dhe partia e tij në atë kohë kanë kundërshtuar pakon Atisarit, dhe shpesh neve na kanë penguar me hyrje edhe në takime brenda kuvendit të Kosovës, ndërsa sot Zoti Kurti dhe partia e tij ulet me pakot Atisarit pikërisht në kuvend të Kosovës. Ma përmenet që duhet të kemë edhe këto piknisje për te pakos Atisarit kështu më të qarta. Jeta, për çfarë po flasmi? Jo, po flasim për këtë. Po flasim për atë që në këto 70 vitet e fundit, sidomos ju përfaqësues të shoqërisë civile, por dhe nga politika kem kërku këtë. Kem kërku që dialogu i cili ka filluar 2011 të afatizohet. Kem kërku që dialogu i cili ka filluar 2011 të ketë caqe të matshme. Kem kërku që dialogu i cili ka filluar 2011 të mos ketë ambiguitet. Bjene ka shkruar një studim të gjerë, ndoshta prej më të mirëve për tema të tilla. Ku jemi sot? Sot jemi në fazën përfundimtare të përfundimit të dialogut. Ftesa partive politike ka qenë për afatizim, për qëllime konkrete, për matje konkrete. Ftesa shoqërisë civile, opinionit publik ka qenë për transparencë, por po ashtu për afate konkrete. Dhe ne e patëm djenje seancë të kuvendit të Kosovës, ku demonstruam të kundërtën. Nuk mbrohet interesi Kosovës në hotel Sirius, përkundër asaj që ju mund t'i përgjani pak zonis Mogherini, nuk jeni Mogherini. As nuk jeni ndonjë përfaqësues i një shtetit i cili vërtet e ka peshën dhe rëndësinë që ta formson të ardhmen. Prandaj,
Unë nuk jam i gatshëm që të flas për Kosova so e Mogherinit është e qytetarëve të vetë si unë, kështu që ka dallim të madh. Edhe qytetarëve si unë. Edhe qytetarëve si unë. Prandaj kushdo që është interesuar që ta shty Kosovën në fazën përmbyllëse të shtetësisë, të kompletimit të sovranitetit, në fazën e fundit të dialogut, për mendimin tim duhet të ketë këtë çështje. Ne do duhet që ta votojmë, miratojmë dhe mbështesmi në Kuvend të Kosovës ekipin negociator. Ma merr mend që është detyrë edhe juja si shoqëri civile që të ftoni për konsenzus politik. Pa hy në tema se çka do të bisedohet në Bruksel. Pa hy në tema, se me i besu ekipit negociator o pyetja. Pse me i besu? Ma le ta kryetash. Ma le ta kryet, tani mund të ndërhyjnë. Hapi i parë do të thotë është miratimi i ekipit negociator. Hapi i dytë është arritja e një konsenzusi politik, ku ne ftojmë edhe partitë që janë në opozitë, sikur se ne kur kemi qenë në opozitë kemi hyrë në një proces tillë që të bëhen pjesë e procesit. Hapi i tretë është që ta definojmë mënyrë të qartë cili është roli i kuvendit, na ta marrim mandatin prej kuvendit, të mbikëqyrmi prej kuvendit, të japim llogari politike në kuvend, të japim llogari shoqërore para jush në tyreza të tilla. Hapi i katër është të bisedojmë për temat e dialogut, çka do duhet të bisedon dhe çka nuk do duhet të bisedon Kosova në dialog. Hapi i pestë është vërtet ta kemi një debat shtrut për vijat kuqe dhe qëndrimi i PDK-s është i prerë. Nuk ka as ndarje të Kosovës, nuk ka as korrigjim të kufive, nuk ka as shkëmbim territorial. Pse po e leni Arshim Thasi me fol për korrigjim të kufive? Zoti Thasi nuk fol në emër të PDK-s. Besh lejo ta kry, nuk fol në emër të PDK-s, po flas në emër të PDK-s. Zoti Thasi është presidenti. Pra e të thonë që spajtohesh me te? Ta kry në racionin, mirë tani na bisedojmë. Përndryshe kam përvojë me tyreza të tilla mund të hym debate dhe më detajshme. Hapi i 5 do të jetë debate për vijat të kuqe dhe ne jemi të gatshëm që të bisedojmë në kuvend për vijat kuqe. Hapi i 6 do të jetë epilogu i dialogut. Për neve nuk ka marrëveshje ndërkombëtare pa njohje të ndërsjellë dhe pa antarësim të Kosovës në OKB. Hapi i 7 do të jetë zbatimi i marrëveshjes të arritur dhe për zbatimin e marrëveshjes unë jam i gatshëm që sot nuk kam shumë informata, por vetëm përvojë ndërkombëtare bisedojmë në detaje se si mund duket zbatimi i marrëveshjes. Por nëse ne folmi për njohje të ndërsjellët dhe antarësim të Kosovës në OKB, lejoni t'ju japni përshkrim më të thjeshtë se çka nënkupton kjo. Kjo nënkupton që delegacioni i Kosovës, çka ne ftojmë që të jetë opozita, duhet ta nënshkruajnë një marrëveshje, të cilën ne mund ta nënshkruajmë si përfaqësues të Kosovës në Bruksel. Duhet ta nënshkruajmë një marrëveshje së dyti që mund ta ratifikojmë në kuvend të Kosovës. Dhe një marrëveshje e cila duhet të ratifikohet po ashtu në kuvend të Serbisë. Duhet ta nënshkruajmë një marrëveshje e cila duhet të miratohet po ashtu në Këshill të Sigurimit. A jemi të vetëdijshëm për çka jemi të fol, apo jemi të interesuar këtu me ofru në racion lokal, me prodhu disa lajme vendore, apo e kemi të qartë se në çfarë procesi jemi duke hyrë. Do thotë vetëm këto 3 elemente procedurale i përmendon. Kushdo që shkojnë në Bruksel, do të nënshkruajë një marrëveshje e cila ratifikohet, është ratifikueshme në Kuvend të Kosovës dhe është e miratueshme në Këshill të Sigurimit. E dini pse? Se dialogu Kosovë-Serbi vërtet e ka Brukselin si platformë, por zgjidhja është në OKB. Zgjidhja është në OKB. Pra ne ftojmë gjitha subjektet politike për unitet, për ekip përbashkët, për platformë përbashkët, për vijat kuqe, nëse duam në fund të procesit që të jemi sa më të qartë. Dhe një element i 7 është zbatimi i marrëveshjes. Friga ime kryesore, jo pse kam informata, po friga ime kryesore për përvojës që unë kam pas negociata në Vjenë është jo vetëm nënshkrimi i marrëveshjes, o zbatimi i marrëveshjes. Nëse ne flasim për atë që kontekstin ndërkombëtar që ka prodhu Kosovën e pavarur nuk ekziston 2018, ka ndryshuar. Konteksti ndërkombëtar do të jetë shumë i rëndësishëm për ta zbatuar marrëveshjen. Konteksti ndërkombëtar ka qenë shumë i rëndësishëm për dështu pakoj atisarit në OKB.
edhe për dështu paku atisarit në veri. Dhe ne do të kemi imagjinat në 2018 se si do duket zbatimi i kësaj marrëveshjes. A mundën Bashkimi Evropian, partnerët tanë vërtet të garantojnë, të ofrojnë siguri për zbatimin e kësaj marrëveshje. A mund të ketë masa ndëshkuese për Serbinë? Apo përdor Bashkimi Evropian sa duhet leverage, ndikimin e tij mbi Serbinë që s'ka ndodhur këto vitet e fundit, sa e takon zbatimit të marrëveshjes. A mund ta përjashtojmë një situatë të ambiguitetit? Për 7 vite dialogu është karakterizuar me dy kuptimësi, me ambiguitet. Edhe vetë asociacioni është dëshmia më konkrete. E ka emrin edhe asociacion edhe zajednicë. A duhet të jemi unik që këtë fazë të ambiguitetit ta menjanojmë paraprakisht, fillimisht, në dialog me Serbi. Dhe një gjë dhe dy gjëra të fundit, me që po i shoh disa shtete mike në këtë trezë. Teknikisht ne jemi ullë në treza me Serbi, në tavolina me Serbi. Historikisht ne kemi negocuar me partnerët tanë. Historikisht Kosova ka negocuar me perëndimin, jo me kundërshtarët strategjik, po me perëndimin. Prandaj edhe ka nevojë për unitet të mbrëmshëm. Po i shoh përfaqësues të luginës së Preshevës këtu, edhe kryetarin Kamberi edhe kryetarin e Kuvendit Salihun dhe të tjerë. Qëndrimi jonë është që tërësia territoriale e Kosovës duhet të ruhet, por ne si Parti Demokratike e Kosovës asnjëherë nuk e kemi kuptuar qëllimin e pavarësisë së Kosovës si vetë qëllim vetë për neve që jetojmë Kosovë. Ne çdo herë kemi menuar që është përgjegjësi e shtetit të Kosovës për shqiptarët që jetojnë rreth Kosovës, atë sa mujmë ti shtyjmë dhe ti avancojmë të drejtat e tyre. Unë kam qenë pothuajse për 2 mandate ministër i jashtëm. Këta kolegët e dinë se sa shpesh jem dëgju telefon, se sa shpesh jem takue dhe se sa përpjekje kemi bërë që ta shtyjmë, që ta avancojmë pozitën e tyre, me që shqiptarët në luginën e Preshevës janë aktualisht komuniteti më i diskriminuar në Evropë. Nëse ne shohim investimet për kokë të banorit në Preshevë, janë 7 herë më të ulta në luginën e Preshevës në krahasim me krejt territorin e Serbisë. Po mund t'jap edhe indikatorë të tjerë për luginën e Preshevës, parametra të tjerë, të cilat i di realisht në detale se çfarë ka ndodhur, sidomos në këto 20 vitet e fundit. Dhe unë mendoj që dhe këtu po ndalem. Unë mendoj që trezat e tilla, por edhe debatet në Kuvend të Kosovës do ta kenë një lexim më të gjerë se ka po shkon vendi. S'ma merr mend që në 2028 ne do duhet turmi prapë në formatin e njëjtë dhe ta akuzojmë njëri tjetrin për atë ose për këtë, po do të shohim se ku kemi qenë, po do të shohim po ashtu se ka po lëvizmi përpara. Qëndrimi jonë është shumë i qartë. Ne ftojmë gjitha partitë politike bëhen pjesë e ekipit negociator, nëse duan edhe propozime të tilla, sigurisht se korrigjimi i kufive të mbrohen në Bruksel. Atje mbrohen. Natyrisht që mbrohen edhe Kuvend Kosovës, natyrisht që mbrohen edhe këtu. Po atje mbrohet Kosova, mbrohet në raport me shtetësinë, sovranitetin e saj të jashtëm në kontekstin ndërkombëtar. Po më intereson që kjo kronologjia, çush po mendon ekipi negociator me mbrojt vetëm prej ideve të Hashim Thaqit edhe të Vučićit, me atave që kanë qitë, me çfarë logjike, po tingëllon bukur që po e kërkon konsenzusin edhe të opozitës, po atjeve që ka fillu negocimi për kufi, për korrigjim, a jetu thonë që me një vi është Hashim Thaqi, vija tjetër po e kërkon PDK-n me opozit, me pas ekip negociator. Që te, apo na e spjegon qysh po mendon derisa me marë aprovimin e opozitës, me ardhë opozita në ekip, për derisa a i ka thonë, lena një muaj Vučićit na të boj marveshje. Qka ka logjik? Pse me u bashkëpunu opozita nëse a i ka me vendos atër? Vërmenet që tema dialogut nuk është një teme cila do të matët me mandatin e një qeverie të një partije politike. Tema dialogut ka të bëjmë me kompletimin e sovranitetin, nëse duhem të shohim flamurin tonë që ngritet në OKB, edhe karrikën tonë në OKB, dhe kjo i te kalon debatët tona të mbrëmshme kush
çfarë tha, por kjo kërkon që të kemi një unitet të mbrëmshëm, cilën ne si parti politike kemi dëshmu. Unë po t'jem edhe vitin e ardhshëm, apo pas 2 vitesh në opozit, për temat e politikës t'jashme, as mu personalisht, as PDK nuk do të ndëgjoni që mund të ketë qasje ditore elektorale, por ne do të ndjekmi një agjendë e cila është në agjendë të shtetit të Kosovës. Zotni Hoxha, juve përmenet që keni qenë në opozit, keni qenë pjesë e ekipit negociator, po asni president në atë kohë, si ka bo PDK-s, qka po i bon, tha që ekipit negociator, nuk ka shku me negocu vetë, kryn veti, me i qitë një qashtje të kufive në diskutime, mas ne me thonë, hajde ekipit negociator, hajde një me mu. Nuk ju ka bo juve të PDK-s, asni president që shtu. Mu vje shumë kesh, po ju piharoni debate që ne kemë pasë studiot e juja. Unë dhe Lutfi Aziri kemi ardhë shpesh në studio të juja 2004, 2005, 2006, ku folshëm për decentralizimin A, planin B. Plani A dhe plani B është kundërshtu fuqishëm në atë kohë nga Partia Demokratike e Kosovës. Ne kemë pas dallimet mëdhaja konceptuale para se me shku në Vjenë. Ne kemë pas dallimet mëdhaja konceptuale si Parti Demokratike me të tjerët në qeveri para se me shku në Vjenë. Pikrish, s'ka shku një njeri me përfaqësu edhe me i pre vijat para se me bo konsensusin mrena. Në këtë rast, ju keni shku, e keni i shefin e partisë presidenti që ka shku, e ka përmen që po dënë me ndru Kufi, tash nuk ka logjik me marë konsensus. U qela i muhabet, s'ka logjik me marë konsensus, masi që ka shku. Na jem të folë për fillimin e procesit. Caku i procesit si pas Bashkimit Evropian është arritja një marrëveshje obligative ligjore, kjo nuk thot kur gjo, për neve thot çdo gjo, nëse kjo është njohje e ndërsjellët. Ne ende nuk kem një marrëveshje finale, ende nuk i dim aspektet e marrëveshjes finale, ende nuk i dim elementet e marrëveshjes finale, ende si dim afatet kohore të marrëveshjes finale, ende asgjë nuk ka në tavolinë dhe çfarëdo që do të jetë në tavolinë në Bruksel, do të jetë në tavolinat e deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Po veç grushti me miza o gjuj, tash duhet me dojnë me mbledha ato miza. Është e dëmshme çka keni fillu me bo me presidentin. Po këtë mua s'është mi mua tha këtë punë se kur thush çka keni bo. Pa i PDK-ja, as është unike, a the që jeni unik në PDK. Ne jemi unikë dhe une flasë në emën të Partisë Demokratike të Kosovës, por nuk flasë në emën të institucionet të Kosovës. A ne qëto ideja, pëse s'pishtinin rezolut, mu mbledh bashkë me opozitën me ishtin rezolut, masi po pajtoni, pare mesht, une qa po ndigjaj që po pajtoshit PDK-ja me qka tha LDK-ja vetë Vendosja, po pajtoni me Kufi, pëse s'po boni bashkë rezolut që me ja kalzun është ta vënd presidentit? Ne jemi të gatshëm që të miratojmë rezoluta, që të miratojmë platforma, që të vendosme vijat kuqe, por pashtu kërkojmë prej kolegëve në opozit të jenë gatshëm të dërgojnë emrat e tyre në ekipin negociator, të bisedojnë për përbërjen e ekipit negociator, se nuk mund shkon e njëra pa tjetrën. A bon mja hek, pra nëse buhet ekipin negociator, pyetja është to, a bon mja hek Hashim Thaqit kompetensat me negocu, e që ky ekip negociator me opozitë dhe me juve me negocu. A bon mja hek krejt? Nëse ju shfrytëzoni kushtetutën e Kosovës. Kushtetuta Kosovës... Kushtetuta thot, mos me diskutu për Kufi, a i ka nis me diskutu për Kufi, pra edhe PDK-ja po do mja hek. Kushtetuta Kosovës thot që presidenti ka mandat ligjor kushtetus me orientu udhëheq politikën e jashme. Jo me fol për Kufi, kërkush se ja ka dhonë letrat me fol ati për Kufi, edhe me ndru Kufit. Kushtetuta jonë si a jep. Pse nuk për e nalë një edhe PDK-ja? S'keni përgjësi shtetnore PDK-ja me nalë presidentin nëso të folë për Kufi? Nuk është këtë debati qëfar ne po thomë në raport me presidentin e vendit, ose qëfar po thomë këtë pres. është debati. Debati dhe beteja kryesore Kosovës është në Bruksel, është në New York, është në qendra perëndimore. Nëse duam në shkurt të vitit arshëm, apo në maj të vitit arshëm, ta kem një marrëveshje cila ratifikohet në kuvend të Kosovës. Qëndrimi jonë si Parti Demokratike e Kosovës është i qartë, i prerë, qa kemi thonë 2006-ën, e thomi edhe në 2018-ën, dhe qëfar kemi thonë 2018-ën, jemi në gjendit i rrim konsistent, deri në 2030-ën dhe kur do të jemi në politikë. Zotnia Radinaj, e di që keni një obligim tjetër, po qysh jeni deklarativisht kundër ndrimit kufive, e në fond votat prap nuk përni rezolutës. Aso
mbrojtje e shtetit më ia dhon ju votat rezolutës, edhe nëse kjo nuk kupton rrezikim të koalicionit? Mendoj që është shumë e rëndësishme që diskutohet, edhe shumë mirë që pas këmë Abdullahu të në këtu se natyrisht diskutimi bëhet në Kovend, po dje nuk ishin. Është krejt e kundërta që ka tha Hoti. Krejt është e kundërta. Aleanca ka koalicion me PDK-n, dërsa Shqiptaqen e kanë zgjedhur pikërisht LDK-ja. Ne kemi koalicion me Kadri Veseli, nuk kemi me Shqiptaqen. A si janë shok ata? Jemi kategorik kundër shkëmbimit, korrigjimit apo lëvizjeve të kufive çka të burojnë nga 17 shkurti. A bën pra me dalë me një rezolut pra që jeni kundër? Si aka? Vim dhe aty edhe tash po flasim. Krejt kjo ka qenë një, ma shumë kisha thoni lazdrimllak i disave që pretendojnë ta quajnë veten lider, se kush e thirrë i pari, se cila pikë duhet të hyrë në para, cila e dyta. Nuk ka pas ndrem pozicioneve, nuk ka pas ndrem qëndrimeve dhe nuk ka. Dhe përsëritit sa herë dush, jemi kategorik kundër, e kumë thonë edhe djenë Kovend, prezencë ku ishin gjithë aty, që ne jemi të vendosur që nuk guxon dhe nuk ka mandat përkush për me diskutu shkëmbimin, korrigjimin, ndryshimin, qysh dush quje. Tash këtu po luhet pak me emocionet e banorëve tanë Lugin Preshevës, të cilët janë të shkelun, diskriminuar, nuk i kanë drejtat e barabarta, ato që ja u kemi afru na qytetarëve serbë në Kosovë. Dialogu me Serbin ka filluar në 2011, pikërisht ne si aleancë jemi konë në pozitë, kemi kundërshtu shumë veprime që i kemi qujt të koalicionit të atëhershëm që i bojnë dom Kosovës. Sot, askush nuk është ka thot çka me bo tashetutje. What next? Na jemi para aktit krym, ju e dini që dialogu do të vazhdon, por ne duhet jemi të gatshëm, të jemi pjesë e përbashkët e këtij dialogu në rast se kemi rrezik për shkëmbime territorë, për lëvizje të kufive, të jemi në tavolinë. Po ju siguroj që asnjë marrëveshje ndërkombëtare, kur është në nënshkru, kur është vendos, në historinë, për as sa unë e njoh, nuk janë lujt kufit. Dhe për mu lujt kufit, edhe si aleancë, edhe si kryeministër, qëndrimi ka qenë shumë i qartë. Tendenca për lujtjen e kufive mund sjell tragjedi në Ballkan, sepse nuk po flasim vetëm për lëvizjeve kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, por ju mos harroni se nuk do të rrinë dur kryeqas qytetarë shqiptarë në Maqedoni, që nuk janë pak. Dhe në rast se him të nej, atër kjo nuk do t'jetë qëtësi as në Bosnjë. Republika Sërbë s'ka t'jetë tendencat për ndarje dhe bashkim me Serbinë. Do thotë, në rast se ka një korrigjim ballkanik, është diçka tjetër dhe vetë titullin e ki ballkanik nuk po thunë mes Kosovës dhe Serbisë. Do thotë, duhet me kalu vetë nga një momente. Sa i përket asaj se a rrezikohet koalicioni, a u shantazhua, ja u shantazhu kë, ju edhe po e bëni rolin e prokurorit të gjykatësit, nuk shantazhohem kur vjen pyetje veni, edhe këta e kemi dëshmu dhe jemi të gatshëm me dëshmu në çdo situatë. Pra edhe njerë po ju them, ne jemi në koalicion me PDK-n, por do të përkrajmë çdo iniciativë e cila shkon në favor të ruajtjes së sovranitetit dhe integritetit territorial të Republikës Kosovës. Kjo është qëndrimi edhe imi personal, por ky ka qenë dhe është qëndrim edhe i Aleancës për Armërinë e Kosovës. Mos harroni edhe një fakt si ju me dashje apo pa dashje, të elinçoni Partinë Demokratike të Kosovës, por shumica e deputetëve të cilët unë ndjej kom taku, janë kundër shkëmbimit apo korrigjimit kufive. Po çka jeni të bo për këtë punë? A jeni të ndërmarrë masa? Ai po negocion atje me shtatë ka mu taku, ka me folë për këtë temë. Ju çka jeni të bo? Inicusi një rezolute ka që ndash të fton aktert politik. Jo del t'i qunë kriminele rrugas. A i ka zënë dash t'i fton, pikërisht që keni ftu ju, këtu me arë me harmonizu rezolute. Mos më arë me thonë unë e kam një rezolut. Po ju thamë që mbram dhe i vonë, kemi pas kontaktet të regulla me njerës të LDK-s, edhe jemi bukur afert për me arrit, me i dhonë bështetjet për bashkë kësaj rezolute. Sepse unë e konsideroj që kjo i kalon linjat e partive politike, kjo është në interes të shtetit, edhe ashtu duhet përkrahet. Por nuk ka pas gatishmëri, as më kontaktu. A jeni ofër, veç me konfirmu shka me LDK? Nuk e di, a vetë kush Abdullahin, po si dush. A jeni ofër me arrit marrëveshje me AK-n, ajo? Qysh po thot zoti Haradinaj? Dakordim për rezolut. Po thot, a jeni ofër? Unë e ftoj zotin Haradinaj që të truaj diskursin. Nëse do me hyjnë çfarë do diskursi e hapim, nuk është asnjë problem dhe i themi gjitha në tavolinë. A keni foldin orë vona për rezolut?
Jeta, unë sot kam marrë dhe në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës në këtë rrezë, flasë në emër të kryetarit Mustafa, flasë në emër të LDK-s, flasë në emër të grupit parlamentar të LDK-s, dhe i mbrojmë plotësisht qëndrime që kemi pas deri me tash ato që zoti Eradini tha janë konspiracione të kafeve të natës, cilat ky din më mirë, nuk dëshiroj t'i komentoj. S'keni fola? Sigurisht fjalë. Zotni Haradinaj, vazhdoni. Nëse LDK-ja po thotë që s'jeni të folë me ta, ju po thoni që jeni të folë me ta. Unë edhe njerë për përsëriti. Në rast se kanë vullnet për me kalu këtë rezolut, ftesa duhet shkon tek liderët e subjekteve politike, pavarësisht në me thonë a janë në pushtet apo janë në opozit. Ka vullnet. A di që duket popull kjo? Po folet për territore atje në Bruxelles, ju po thuni se më ka ardhur ftesa, so me që si ngjyre, o me që si ngjyre, shtëpia apo kollët ju po kreheni, që ashtu duket, pes jashti. A di për qytetar thjesht, s'po mirëni vesh për do ftesa, s'po unë më marrë vesh? Unë e të thëmë edhe njerë, ka vullnet edhe ka gatishmëri mu përkra rezoluta. Edhe kur e themi këta me bindjet plot, për e thëmë edhe një numër shumë i madhej deputetëve të PDK-s. E di, po ju me pri, me qel derë, me i bo votat. A është e mundur? Gjithë ditën dje kemi prit në kuvend. Po të ishin në arnë seancë të kishin ftu, para prakisht kishin thonë, ne nuk jemi dakord që të qitet mas pare ekipi unitetit, po fillimisht të vazhdon me rezolutën, aty do të ishim. Por nuk ka pas dhe me dhënë nga dishmëri, nuk kanë shkuas në mbledhjet kryesis, nuk kanë shkuas në artimin e rani ditës. Edhe njerë për e përsëriti. Me thonë, ka vullnet për me përkra rezolutën. Dhe këtu nuk isha thonë nëse vetëm aleanca, unë po du me shpjegu edhe me përsërit. Një numër, e kemi edhe në idin këtë deputet, një numër i madhe deputetve të koalicionit qeveris kanë vullnet për me përkra një rezolut e cila pa për me anemna, pa i sankcionu individ. Qka kushti juj, qka keni kusht me shtin rezolut? Qka kushti juj për me përkra? Kushti janë është mës me i nemna, po asë një individ, qoftë e kryeministër i tashëm apo jardhëm, president i tashëm apo jardhëm, kryeparlamentari, sodit apo i nesërm, minister i jashtëm, apo kush do tjetër, i sankcionohet e drejta për me folë rrët shkëmbimit, ndryshimit, korrigjimit, kufive të Republikës Kosovë. Mos mu sankcionu e drejta? Mu sankcionu, jo mos mu sankcionu. A keni naj kusht që sështë ju përmbush rezoluta taneshme si tekst? Me qenë që po folet që nuk ka pas, dhe me thonë, asë nuk ka kontakte, unë po ju thonë që edhe shumë për rafër ta i kemi kontakte, ndoshta edhe shumë shpejt e shojmë edhe në opinion publik një parafrim të kësaj natyre. Po du veç me të pytë, para se me folja Abdullah, a është e mundur na me po akën prap me bo që ka bo me demarkacion, që njerë ka thonë se në shkruj, e për një pozit, kryeministri në funde në shkruvi që ashtu që shke. Po, korrigjime ta, po e në shkruvi. A ka mundësi ju me vepru prap, votusi ju pytë, zotni Haradinaj, qaj është muhabeti kur foli me votus të akës? A kanë me na bo njejt si me demarkacion edhe me Kufi, që folin që jënë kunder, po në fund ja japim votat Hashim Thaqit. Unë e dhash fillim edhe për e përsëris, kjo është mendim krejt absolut i yti. Pe i fillimi, dhe në marim rrët demarkacionit, kemi kërku edhe për i shkryministit, edhe për i presidentit aktual, me shku me renegociu. Dhe asë njerë nuk kemi shprej vullnet që ne kemi gati shmëri edhe me hinë lufta, me bo kriza, me bo... E kunder ta ka qenë, kemi ndiku edhe bashkë me vetë vendosjen e menismen, me ndoj që një arritu në është edhe heq ma lërë që 2 javë ma herët unë i kum pa kadastat e 2 anshme të i bo korrigjimin e Kufinit. Edhe ishin i rezultatet ma vonë. E të një shojmë kush ka drejt, a ki drejt te, apo të tjerë. Në raport me Kufinin, do të me pas një kujdes se ka njerës që jënë sakrifiku shumë. Nuk po flasim si kurse Belgjika, Holanda, që ullën i shkembejnë teritoret. E kemi një të kalu me bukur të përgjakshëm me Sërbin. Ideja dialogut ka qenë me i normalizu mardhanjet. Dhe jo me hi ma fel, dhe me thonë, njojën reciproke, me marrë drejtën e antarësimin në komet bashkum. Në rrasëm këto linja, dhe me thonë, nuk shkon dialogu, atër toni, unë mendoj që ai dialog as nuk e ka efektin e njëjtë. 2 minuta, Abdullahu, urna. Një sqarim, në seancën e jashtëzakonshme për ta aprovu rezolutën që e kemi propozu si 3 grupe parlamentare opozitare, kemi arritur tanën të mërkurën është dorëzu formalisht, dhe pas asaj Nisma dhe AK kanë pasur pozicione publike nga udhëheqësit e tyre që do ta përkrajnë këtë rezolut, dhe unë, cilësinë e propozuesit, kam dalë publikisht dhe i kam përshëndetur shumë mirë. Është një rezolut që nëse përkrahet edhe nga disa parti, spaku disa nga partitë e koalicionit qeverisës, atëherë mund të miratohet, edhe besojmë, edhe janë të besojmë që kjo rezolut i ruan këta njerëz nga vetvetja. A ka pas në kërkesë nga OK-ja, heke që të fjali, shtini që të fjali, që se atë një plotësu?
asnjë kërkesë ka nisma? sepse rezoluta e propozuar Ose ka qenë PDK-ja? publike ka qenë dhe kanë pranuar ashtu si e kemi propozuar. Bile kanë thonë që nëse shkon kështu si e keni propozuar, do ta përkrajmë. Dhe ne jemi dakordu, 3 grupet parlamentare opozitar që nuk të ndryshojmë asnjë shkronjë nga ajo që kemi propozuar, do ta dërgojmë ashtu në kuvend. Çka po mendoni ju që ka ndodhur në ndërkohë? Unë besoj që zyrtarët e lartë të koalicionit qeverisës dinë çka ka ndodhur në orët e vona të natës, çfarë urgjence. Urgjenca sancës jashtëzakonshme që kemi ftuar ne është e arsyetuar plotësisht sepse është takim me shtator dhe para kësaj përfaqësues të qytetarëve duhet ta thonë fjalën e tyre, që të shkojnë mesazhe tek miqtë ndërkombëtar dhe të ndalet kjo maskaradë në shtetin e Kosovës. Ndërkaq që nuk ka pas asnjë urgjencë që të kërkohet seancë jashtëzakonshme nga kryeministri i vendit 1 orë përpara seancës së opozitës. Ka pas mundësi atë ditë le të themi në orën 12, në orën 2, pasi të mbaroj seanca e opozitës, me njerë ty me seancën jashtëzakonshme të kërkuar nga kryeministri. Dhe ka qenë rrjedhë logjike e gjërave. Vendoset ato që e tha zoti Hoxha, le të themi një vije kuqe, për cilën nuk duhet të bisedohet dhe po shoh që po dakordohen tani edhe PDK-ja. Dhe tash akën e kemi ndëgjuar, tash edhe PDK-ja që dakordohen që ajo duhet të jetë vije kuqe. Këtë qëllim e ka pas rezoluta e propozuar nga opozita. Çka ka ndodhur në orët e vonës që AK dhe Nisma kanë ndryshuar qëndrim, e din ta, dhe çka ka ndodhur dje që i kishin 63 deputet në kuvendin e Kosovës dhe nuk arritën të merren vesh kush është brenda koalicionit kundër kësaj pike të rezolutës. Ka kush propozoi dhe çka po ndodh, unë besoj që është çështje e këtyre, po e kanë humbur një mundësi të ardhmë, nuk e kanë humbur ende. Unë besoj që janë aq racional politikisht të marrin pjesë në seancën kur do që vje rendi që të organizohet kjo seancë jashtëzakonshme, po kanë humbur një mundësi të ardhë që ne si shoqëri të arrijmë një konsenzus spaku një çështje. Ka plot çështje që nuk dakordojmë, por në këtë çështje nëse ka dakordim me atë seancë, me atë rezolutë i kishim mbyllur atë debat në shoqëri dhe kishim shku më tutje, ishim përplasur si opozitor çështje tjetër pastaj. Zotni Haradinaj, a ka shansa që po doni mi dhon Hashim Thaçit kohë deri me 7 shtator? Ai me në shku marrëveshjen ju mas ne me folë edhe 3 vjet, jo se pranojmë. E para nuk pajtona që ju e therrni me emrin e presidentit të Republikës. Edhe i votuam në kuvendin e Kosovës me mbi 70 deputet. Vetëm pak, domethënë se të e kuptoj, domethënë që deshta më ndërlidhen me profesorin Hotin. Nuk është vetëm një rezolutë e cila do të zgjidhet gjitha debatet rreth kësaj teme. Unë mendoj që kjo është debat shumë më i madh në shoqërinë tonë. Edhe kjo rezolutë unë mendoj që vetëm do ta fillonte debatin. Çka nëse kryhet puna me 7 shtator atje? Ja, nuk çka nëse ndodh? Nuk do të thotë që mund kryhet puna me një takim, të lutem se. Që mirën vesh. Edhe na kemi grim përvojë, domethënë. Qeti dorë. Po. Qa ke dorë nuk kry? Qysh i na mësuna? Ku keni garanca që së ndodhë që ajo? Po le të ndodhë, ajo do të marrë në kuvend Kosovës, na këtu do të jemi. Qysh na 3 vjet mi kalu mas nej me pasoja të një gjaje që duhet me aprovu Nuk janë tema që egzagerohen, s'ka ishëm sa këta po shkojnë kanë me dalë. E kena pas këtë përvoj, unë si jom të shpik. E kem patëm këtë përvoj, jemi djeg 3 vjet me marrëveshje demarkacionet, e kanë nënshkru krym veti, 3 vjet kena hup ko. Si jam të folë për diçka që s'ka ndodhë. Presidentëve cila ka inicu korrigjimin. Edhe ka, unë po të plasë edhe sot, kur po folim këtu, ka ekspert në terren të 2 anshëm, që janë të i bo matjet. Do të të kemi pas një marrëveshje të 2 palve. Kemi hup komëre, Daud, ko shumë kena hup energjia, do në dhe ajki edhe 3 vjeta. Se pa drejtësit historike nga kanë lonë ndaras për Shqipni, sepse jemi konë Shqipni, me nënshkru marrëveshje 100 vjetë për marrë të këtu. Po unë nuk po thëmë që është e mirë apo është e keqe. Sot situata në Kosovë kërkon me qitë vijat e qarta që e tha edhe profesor Enveri. Vijat e qarta janë, s'ka shkëmbim, s'ka korrigjim, kjo është shteti janë i dalën prej Kushtetutës Kosovës mas saksisht 17 shkurtit. Kjo do tjetë edhe qëndrim. Edhe personal, edhe unë mendoj që edhe vetëvendosja në këtë rast. Do me thonë edhe, po ju thëmë sinqerisht, do me thonë qëndrimit e para për shkak është ndryshimi i Albinit kur thotë që jemi pro tash dialogut. Që është sa një mirë. Me thonë janë pro dialogut, po ky dialog me derivu me njojë reciproke. Në shkruje, boni votat për rezolutën, po edhe ju një hap. Aja kam kupton që unë e kom votën pro. Unë nuk pe di qysh me e thonë, ose po di, a kam nga Grupi jëtë, ku është? Grupi jëtë Kom lesë, unë nuk jam aty veç një individ. Na jemi deputet që kemi qëndrim të përbashkë si grup parlamentar mi dhonë votën pro. Pse u bom lidhja e qeverisë? Me njëherë masi që... Sa hapa fjallën, thash këtu ma shumë ka pas kush e thiri i pari, kush ke i dyti. Nuk pat
interesim bashkë serioz. Edhe mos pretendon dikush që ka me fitu vota në emër një patriotizmi që pas ka me në lashimin me rezolut. Këtu ma shumë duhet me u përkujdes, me riqit vijat e kuqit, sepse në rast se him të shkembimi territorë, kur kush nuk pe përmen investimin në Kosovën C, ose Kosova Re, që është po quhet, 1 miliard e gjysë është edhe është në varën e direkt për ju imanit. Në rast se këtu hinjet në këto lojna, dhe me thonë këto edhe me shtanë që po pretendohet, kanë investu bukur shumë për me guxu sot me bo një kësi lëvizje. Plus, ne po flasim për ndryshim, ma thot dikush që e ka po vetëm një element të Kosovës për shka është të folë ndryshimi. Ma shumë është kaluat me emocione. I kemi po deklaratat, së janë emocione, deklaratat e presidentit, nuk është qështat edhe jo. Ajo është presidenti vendit edhe ka folë për korrigjent Kufive. Nuk po për asgjo, nuk po për asgjo e deklarat. Thuj që ki pa një trup ekspertve që ka dalë në teren, thuj që ki pa një lëvizje, ma saksesh dhe me thonë, ma e një shemë. Thuni ju kërkoni, ju jeni deputet. Mosë më thuni që jënë shku në lugin për shef se i kanë gjetë gjamiat, po të regom eksperta ka po. Pse s'po e kërkoni këtë për presidentit? Nuk kem nevoj se e kemi shpallë Kosovën shtet, edhe për pozitës opozitare, të asë i kohë, Kosova është shpallë shtet, i ka Kufi dhe vetë. Mirë, Kosova është shpallë shtet, na jetë, po du me të pytë 7 shtatori 1990, atë kujtojtë? Atë kujtojtë 7 shtatori 1990? Kaçaniku, shpallja e Republikës është bo 1990, me 7 shtator, ku jemi sot 7 shtator 2018, a mund është me ma bo një lidhje, që shponi është sot 2018 7 shtator? Faleminderit Jeta, kanë kalu bukur vjetë prej 7 shtatorit 90-ës, ku Kosova me kushtetutën e Kaçanikut është shpallë shtet. Atëherë kanë qenë rrethana politike këtë tjera në raport me sot që jemi. Kemi disa hapa përpara, po kemi stagnu pikrisht në momentet kur duhet për me ecë përpara. Kosova e ka kushtetutën e vetë tash, të shpallur me pavarësinë e saj me 2008-ën, kështu që ajo kushtetut buron nga vullneti qytetarëve, po dhe nga një luftë që është bërë në Kosovë me Serbinë. Ata kufi që në vendosë përmes ati ekipit të unitetit në Vjenë, me paketën atisarit, derivuar në kushtetutën e Kosovës, së shpallën e pavarësisë, janë kufit cilët janë vendosë me gjakë, dhe bënë me luftë. Deklarata e ambasadorit angles që kufit janë vendosë me plumë, dhe nuk ndryshohen me deklarata, është mjaftë serioze dhe mjaftë kuptim plotë për mu që ata nuk ndryshojnë. Prandaj, gjithë këto tjerët janë marrëveshjet cilët duhet normalizohen për qarkullimin e lirë të njerëzve, të mallrave, të shërbimeve, të ujnave, tablave, tabelave, ku diun tjera me Serbinë. Ajt, masi je bashkë luftar me Ashim Thaqin, a mund është me spjegu në ashta, në as pe kuptojmë, qka është ndodhë në kokën e ti, qysh pe kupton ti, pse pe qelë punën e kufive, nëse shumë për nesh pe shohim si kundër interesave të Kosovës, na pe shohim qështu, pse a i s'pe sheh qështu, qka po ndodhë kokën e ti, qa ka aty, që dishka që a i përshe, na s'pe shohim, pse o kjo mirë për Kosovë, qysh pe spjegon? Jeta burgut në kanë mësua dhe psikologjin, po në psikologjin e njerëzve du të kuptojmë pak ma ndryshë në zhvillimet politike. Ashim tha që është president i vendit i zgjedhur nga kuvendi i Kosovës. Dhe përfaqëson politikën e jashtme dhe unitetin e shtetit. Për mu, mund të diskutoj dhe përfaqësoj politikën e shtetit, po nuk mund të ndryshoj shtetin. Ndashnët është Ashim Thaqin, ndashnët është Ibrahim Rugova, a Fatmir Sejdiu, a kushdo që vjet tjetër. E qka o loja ti, a peden? Unë mendoj që taktizimet politike që bëhen janë për hapjet mundësive për normalizim. Dhe gjdo marrëveshje që do të nënshkruaj kushdo në Bruxelles, ai do të vjen në kuvend Kosovës. Ndash Ashim Thaqin, ndash X president që do të vjen. Prandaj nuk ka një rrezik, nuk e shoh një rrezik të jashtëzakonshëm 7 shtatorin e 2018. Bërë me të pyta, ka logjik me shku opozita në ekip, me folë, veç ma se Ashim Thaqi migrani vije tjetër veçant me fuqishin me folë. Pse me bashkan gjitë opozita nëse
presidenti e ka kap këtë proces për para. Shka kjo loj me ekip negociator nëse ajo është të i gra negociatave? Pe bën një digresion të ndryshëm në këtë çështje. Për mua është më rëndësi që nëse ka një ekip që do të shkojë dhe do të dakordohen bashkë, ajo është një çështje që prezanton një unitet Kosovës. Nëse nuk ka, atëherë nuk ka as njëra as tjetra nuk shkojnë bashkë. Nuk shkojnë bashkë një ekip veç me një president veç. Prandaj unë kërkoj që të bashkë ata të dakordojnë një platformë politike që do të mirret për mbrojtjen dhe suverenitetin e shtetit të Kosovës. Ka shansa na jetë masi që i ka gra këtu në punëve me u dakordu tasha? Nuk ka të gra me asgjë. Kamere? Niveli cilët bisedohet nuk është i soqëm, as nuk do të përmendoj me shtatë shtatorë. Ai do të hesë më tutje si proces. Procesi politik për normalizim do të hesë më tutje, jo që do të ndërpret. Por për mua është më rëndësishme vjet e kuqe që ta Anveri, që ta Albini dhe Avdollaj dhe Dauti, gjithë ato vjet kuqe të ketë mos ndryshimi i kufive ose mbrojtja e suverenitetit. Çka nëse në shkruan marrëveshje ai? Për ndryshim të kufive. Do të vinin në Kuvend Kosovës për miratim. Vota jam është kundër për ato ndryshime. A i bon vota tjetërsysh, e din që gjithë i ka bo në fund. Gjithë, ata që i kanë thonë, i kanë vota, që shtu i kanë ndru në fund. E din ti që shko në fund, i bon votat me dorë. Shteti Kosovës nuk del në pazar. Na i shishe dhe, na i karkalec, na i pozit. Një shekull është derdh gjak. Lutem. Po thu që deputet nuk blena, apo thu, na jetë? Seriozisht, po të pysë këshu, jo cinik, seriozisht, ti një shok të tu, deputet, kolegt, apo thu që zblehen? Në raport me shtetit, asë një nuk blehet, asë nuk shitet. Panderit. Spari, unë besoj që për të mbrojtur Republikën, kufit, integritetin territorial, siguresat në fund të procesit janë pamjaftueshme. Siguresat duhet jenë fillim. Në fund procesit, siguresat nuk janë sigurta. Këtë kemi nga përvoja. Sepse mbi 80 vota kanë qenë edhe për marrëveshjen thaqë daqiq. Mbi 80 vota kanë qenë edhe për amnestimin e kriminalëve serbë në veri. E mbi 80 vota kanë qenë edhe për ndryshimet kushtetuese që i kanë hapur rrugë gjykatës speciale. Me 26 qershor të vitit 2015 ka ra ndryshimi kushtetues, amandamenti 24. Mirë po, një muaj e një javë më vonë, me 3 gusht vitit 2015, gjykata speciale kaloi në Kuvend Republikës. Siguresat në fund nuk janë sigurta. Ne duhet tash të vendosim siguresa ose nuk do të kemi siguresa. Hvala Jeta, hvala i gospodinu Kurtiju i gospodinu Hotiju koji su pre svega rekli ono što nažalost ostali se nisu setili, baš taj element, odnosno kosovske Srbe i tu našu, u ovom slučaju, nesreću da budemo deo dogovora ili pregovora, a nismo uključeni u nikakvo rešavanje svoje sudbine. I ja često kažem i medijima, kažem im prijateljima, da smo mi sad ničiji Srbi. Beograd uporno smanjuje brojeve Srba na jugu, naravno pre svega predsjednik Vučić, i to se u cilju da bi javnom mnjenju u Srbiji predstavio kao da nema tamo nikog i ne vredi se boriti tamo za ništa. A s druge strane, pričajući o severu Kosova kao mestu gde ima 98% Srba i to je strateško mesto, pa je jezero ili gazi vode toliko važno da je to jedan od najboljih resursa koji mora biti iskorišćen, da je cilj Albanaca da zauzmu to mesto i ništa drugo. Znači, hoću da kažem da je na delu jedno strašno obmanjivanje, a čak ja često kažem da sad kosovski Srbi imaju više štete od progona zvaničnih ili nezvaničnih organa vlasti u Beogradu, nego što imaju štete od zapostavljanja Prištine i međunarodne zajednice. Znači, mi smo u ovom momentu stvarno ničiji. Sa namerom sam rekao međunarodna zajednica, odnosno Evropska unija, ili ti njeni njihovi predstavnici, jer sve smatram da i sam predsjednik Tači jeste žrtva, odnosno da je bio dovoljno naivan da se uključi u priču... Viktima je kujt, valj? Sad ću da kažem. Žrtva njegove naivnosti, prihvatajući priču, verovatno pretpostavljam i gospodina Hana i gospođe Mogherini, koji su jedna odlazeća delegacija
i koja na kraju svog mandata želi da postigne nešto zarad svojih ličnih aspiracija. I što je najgore, nikom od njih koji sam naveo, ovih 3 organa ili 3 strane, niko ne priča i uopšte im nije stalo do ljudi koji će samim tim nekom potencijalnom korekcijom granica da budu oštećeni. A u ovom slučaju, nažalost, kosovske Srbi bi bili oni koji, vi ste dobro rekli na početku, populi pagun. Stvarno će u ovom slučaju narod da plati, jer pričajući o svemu ovome što sam ranije rekao, o neinformisanosti, odnosno jednom totalnoj blokadi, mi ne znamo šta se uopšte priča o tome. I upravo ste kad kažete da ja čak i očekujem da će u septembru oni postići neki sporazum. Ali s druge strane, kao danas što se desilo, ponekad pomislim da ne znam dovoljno dobro albanski. Jer znate zašto? Jer ja ovde vidim, svi se slažu, nema odvajanja, nema korekcije. Pa šta će ovaj predsjednik sroma tamo sam? Šta on radi tamo? Ja ne razumijem. Ako nijedna politička partija, koji su ovde dosta predstavnika ima naravno, nije za to korekciju, onda ona ide na svoju ruku. Ja moram da nazovem prostim jezikom, stvarno, jer i gospodin Haradijena je bio tu, pričamo jedno te isto, odnosno ja razumem da pričate isto. Mu po duket si već Vučići pe merr vesh Shqipën e Thaqit. A e merr vesh. Možda i to, možda ja nisam stigao do tog nivoa razumevanja. We are not problematic, guys. We very much democratization. Yes, no, I give Međe, I give Ujman, Trepçak Sham Pazar. You give me Amarone and Karkaleca Kalamari, because Babe Babgjysh Amarone Kalamari, and Zingare. No Kotraban, Tampuz babo, Tampuz. And you give me 2-3 katune që aty, and I drink brain shqiptar, demek, ja u pi menturën shqiptarve, and very good much, hajde për hajr, qa ke dorë, no special gjykata, very much yes. Në vazhdim të këshyrim, qka po thonë edhe njësit e rjedhave dhe rrethanave mes Kosovës e Serbisë në vazhdim. Daniel Server, analisti amerikan dhe profesori në Institutin për Studime të Avancuara Ndërkombëtare John Hopkins në Washington, i cili ka punu edhe si këshilltar jashtimtaqe gjatë viteve të fundit. Pas kësaj interviste, mund ta dëgjojmë edhe interviste me Dragomir Angelković, analist nga Beogradi i afërt me kabinetin e Vučićit. I think it's a bad deal. It's a bad deal because it will undermine Kosovo's statehood. And it's a bad deal because Vučić is going to have to recognize Kosovo before Serbia can accede to the EU. And that date is not so far off. He wants to qualify for 2023. Even if he doesn't succeed at that, he'll want to qualify by 2025. At that point, all the leverage will be on the side of the EU, and the EU will demand recognition of Kosovo. I don't think there is a deal to be had here. I think Vučić has the problem of the road and the Preševo Valley, the outlet to the sea, that the Serbian army has always wanted to protect. I think Hashim Thaçi has the issue of the Albanians in northern Kosovo and Prishtina's major water source, as I understand it, is Gazivoda. So I don't think there's a good deal here. But more importantly, I think discussion of this is destabilizing both in the region and beyond. So I think it's very unwise for leaders to engage in a discussion, especially publicly. I know they've discussed it privately many times. The public discussion seems to me to be very unwise and to risk creating facts on the ground that would be extremely damaging to Kosovo and to Vučić and Thaçi. So far as I'm concerned, they can discuss what they want. They are two sovereigns. But the question that I ask is whether this is wise to even begin to discuss because of the repercussions, non-legal repercussions, inside Kosovo, inside Serbia, in Macedonia, and
in Bosnia and Herzegovina, not to even begin to mention countries farther away from the Balkans, which will be destabilized by this. The one big winner in this conversation is Vladimir Putin. We've seen you supporting, being very supportive of Hashim Thaçi in this dialogue so far. Does this change of a direction of his surprise you at all? It surprised me completely, to tell you the truth. But I tried to give you my explanation of it, which has to do with both international and domestic political factors. I haven't discussed it directly with him since he came out in public in favor of the border correction idea. The key question, Mr. Server, that the audience wants to hear from you is, how come the US position over this has changed with this administration? It's changed because this is a new administration with very little experience in the Balkans, and it's an ethnic nationalist administration, which when Dacic came to Washington pushing this idea, was willing to listen because it heard ethnic nationalist principles behind this. Sorry to stop you there, but most people think that there was a bipartisan agreement about Kosovo in the US. Bush was clear on Kosovo. He was a Republican like Trump. Not only Clinton, but Clinton and Bush were consistent about Kosovo. How come this Republican president changes 180 degrees from there? Because this is not a traditional Republican administration. It's a radical administration which likes to upset the apple cart. And it includes some people like John Bolton himself, who were opposed to Kosovo independence. And what better way of negating the Clinton legacy than to advocate listening to people who want to partition Kosovo. Let's assume, hypothetically for a moment, that Serbia and Kosovo agree. Is this administration that is willing to listen to the idea of land swap or division of Kosovo also the same administration who would actually follow through and guarantee Kosovo entry into the UN, i.e. convince Russia to accept Kosovo in the UN, if this administration is friendlier with Russia than any previous US administrations? Do you think we can trust it to guide Kosovo through this system and through this process and choreograph its entry into the UN? Because this is what Hashim Thaçi has been telling the public in Kosovo. In exchange for giving up the north, we can get a seat in the UN in recognition of Serbia. Can the US guarantee that? I personally don't believe it, but Hashim Thaçi has talked to the American officials more than I have. I don't know what they've promised him. I'd be very skeptical, however. One thing you have to understand is that partition of Kosovo, from the point of view of the 5 non-recognizing states in the European Union, and from the point of view of China, is worse than just approval of Kosovo entry into the UN without partition. The idea of ethnic partition for Greek Cypriots, the idea of ethnic partition for Spain is worse than just recognizing an independent Kosovo. And for China, it's worse as well. So it's not only Russia the US will have to deliver, it's also China. I'm very skeptical that either can be done. How do you explain that Germany and the UK are very explicit in a no change of border policy? And what does this say about transatlantic relations of these allies that were together in the NATO bombing with the United States? Look, good things happen when the EU and the US agree. Bad things happen when they don't agree. Right now, they don't agree on many things. This is only one of dozens of things on which they don't agree. Britain and Germany are
principled defenders of liberal democracy, and I hope they continue in that direction. The United States has become unreliable in that respect. And I think that's very unfortunate. I think it'll get corrected. It's going to take time to. Look, Kosovo has often gotten less than it hoped for. But one thing it has never done is to go backwards. So yes, you got less in 1999 than you hoped for. You got less with the Kaya report you had hoped for. You got less than in the Ahtisaari plan that you'd hoped for. But at each stage, you've still made progress. And you haven't slid backwards. Would this deal be sliding backwards? I believe that this deal would be sliding backwards and that it would hurt Kosovo's main ambition, which is for full statehood, the completion of sovereignty, entry into NATO and the EU. I think this would make it harder, not easier. The president of Kosovo, Hashim Thaçi, is telling the audience, wouldn't you like the unification of Kosovo with the Preševo Valley? So this is the way he is selling this deal to the nation. Is there an option that these three municipalities, three, not two, note, are going to be allowed in exchange of territories? Ne postoji takva mogućnost i to iz više razloga. Prvo, polazi se od toga da Kosovo je sporna teritorija, a nije sporna teritorija Srbija u celini. Ako bi se otvorio proces razmene teritorije, onda bi sutra Bošnjaci u Raškoj oblasti ili Sandžaku mogli da postave pitanje dela teritorije, Mađari u Vojvodini, odnosno Bačkoj. Stav je da je Kosovo specifična teritorija prema rezoluciji 1244 koju mi više ne kontrolišemo, iako je smatramo svojom, i da tu možemo da pravimo kompromise, ali da je neprihvatljivo bilo šta van toga. Prvo, na jugu centralne Srbije Albanci su većina u Preševu, ali u Bujanovcu je stanovništvo podeljeno, u Medveđi su Albanci velika manjina. Pored toga, deo oko Bujanovca i Preševa ima veliki strateški značaj jer je komunikacijski koridor, bez toga je presečena komunikacija Srbije prema Makedoniji i prema Egejskom moru. Tako da mislim da ni teorijski ne postoji takva mogućnost. Drugo, uobičajeno shvatanje da ako se menjamo, dajemo nešto za nešto. Znači, Srbija bi dala Kosovu nezavisnost i mogućnost da niz država sveta priznaje Kosovo, da evropske države koje nisu priznale priznaju Kosovo, znači da se otvori put Kosovu kao Ujedinjenim nacijama i Evropskoj uniji, a za uzvrat bi dobila deo teritorije koji ovako je manje više pod kontrolom lokalnih Srba na severu. Kada bi Srbija davala i teritoriju, to bi onda bila razmena 2 za 1. Dala bi i međunarodni status i deo teritorije. Mislim da je tako nešto apsolutno nemoguće objasniti srpskoj javnosti. Meni deluje da je nemoguće tako nešto, osim ako nije bilo govora o celovitoj Balkanskoj konferenciji, nalik na Bečki kongres ili Berlinski kongres iz 19. veka, gde bi se rešila sva pitanja. Jer Srbija je interes da se ujedini s Republikom Srpskom, Srbija je interes da se celovito reši srpsko pitanje i verovatno kada bi velike sile omogućile celovito rešavanje srpskog pitanja, albanskog pitanja, onda bi moglo da se priča i o takvim promenama granice. You say symbolic, for sure, it's not going to be the entire Preševo, for example, not the highway. There's no chance the entire Preševo, but some villages of Preševo. Mislim da je za Srbiju strateški značaj autoputa veći nego strateški značaj severa Kosova, tako da ne postoji ta vlast u Beogradu koja bi dala autoput i koridor komunikacijski ka Makedoniji, odnosno ka Solunu. Srbija je kontinentalno izolovana zemlja. S Crnom Gorom nemamo dobre odnose i pitanje je izlaska na more na tu stranu. Znači moramo imati siguran put ka moru, a to je jedino put na jugu Srbije koji Albanci danas nazivaju Preševska dolina. You talked about strategic points that Serbia has in the Preševo Valley, and now I want to ask you about strategic points that Kosovo considers that it has in the north of Kosovo, and those two strategic points are Ujman, or Gazivoda as you call it, and Trepča.
Tell me, is there a clear appetite for Serbia to get hold of these two strategic points in this swap or correction? Generalno, u javnosti Srbije se smatra da je jako malo da Srbija dobije čak ceo sever Kosova, jer za nas je to 1000 kvadratnih kilometara sa 50-60 hiljada ljudi, da je to suviše mala teritorija da bi se odrekli ostatka Kosova, jer ako se ne odreknemo sami, pitanje je šta će biti u budućnosti. Geopolitički svaki drugi obrti su mogući. Tako da ne postoji u Srbiji, po mom mišljenju, u ovom momentu čak ni konsenzus oko toga da bi trebali da prihvatimo podelu, da nam pripadne samo sever, a da se odreknemo juga, a kamoli da postoji spremnost da damo i deo severa. Drugim rečima, kao što Albanci smatraju Gazivode strateškom tačkom, ali realno ne kontrolišu kao ni sever u celini, tako isto mnogi Srbi smatraju Obilić, odnosno hidroelektranu ili zalihe lignita strateškim pitanjem. I kada vlast u Srbiji govori o mogućnosti da se mi odreknemo toga, postoji u velikom delu javnosti šok. Deri tash, veç shkëlqësia e tij, profesor Dr. Hashim Thoqi, me disa mercenar mediatik të tij, janë të e lujt lojën e ndryshimit të kufive. Kjo lojë, ky grusht i radhës me miza, e ka lënë opinionin publik edhe në Kosovë, edhe në Serbi të hutuar. E ka hutuar edhe një pjesë fort të rëndësishme të aleatëve tradicional të pavarësisë së Kosovës. E kom fjalën për Gjermaninë, Anglinë, Kroacinë. I vetëmi rezultat i prekshëm i kësaj loje të Hashim Thoqit dhe fake newserave të tij është se SBA nuk qenë ka kategorike ndaj pacenueshmërisë së kufimve në Ballkan. Pra e pam që edhe PDK, edhe LDK, AK, VV, të gjitha partit janë për mos ndryshim të kufeve. Askush normal nuk e jep burimin kryesor të ujit në Kosovë. Askush normal nuk e jep burimin e pashtershëm të mineraleve, metaleve, zemrën e industrisë së Kosovës. Gjithashtu, askush normal nuk e jep as 1 milimetër të luginës së Preshevës, për shembull, pa marrë naj sen. Por ndoshta Hashim Thoqi ka tokë të vetën, ai ka tjetër. Ai di senet. Dikush ma përmeni për zëvisën, diçka s'po di. Vazhdim, përfaqësuesit nga lugina. Mesazhi i tyre është: mos e jepni veriun për neve. I kom pa shumë komente njerëzve që po menojnë që është u bo loj me juve, edhe që çfarë do shkëmbimi në fund çka s'po flitet, po që është prapavi është dhe shkëmbimi i popullatave. Apo ndiheni që është u bo loj me ndjenat e juve edhe në fund që ka me rezultu, edhe pse se thojnë tash, edhe në shkëmbim të popullatave luginës Preshevës. Faleminderit për ftesën jeta, përshëndetje për gjithë pjesëmarrësit. Nuk është hera e parë që Kosova gjendet në një proces, në një dialog me Serbinë. Edhe më herët ka pas procese cilat janë zhvilluar në Kosovë për Kosovën dhe rreth Kosovës. Dhe mendoj se Kosova ka dështuar që për luginën e Preshevës të diskutojnë këto procese në mënyrë serioze, sidomos në Vjenë, kur është aprovu, kur Kosova e ka pranu pakun Ahtisarit. Kërkesa jonë e vazhdueshme e gjithë spektrit politik, pa dallim, pavarësisht se ka shumë skena politike është e fragmentizuar. Kërkesa jonë ka qenë për reciprocitet me të drejtat e serbëve në Kosovë. Reciprociteti ka qenë arma kryesore përmes cilës kemi mendu, jo vetëm me i afirmu të drejtat e tona, por në të njëjtën kohë edhe me i ullë kërkesat jo të serbëve këtu në Kosovë, po të Serbisë në drejtim të Kosovës për serbët në Kosovë. Kjo nuk është respektu asnjëherë. Ne kemi pas në anën tjetër një dialog me Beogradin, prej dimenji. Marrëveshja që e dal nga lufta e UÇPMB-s, që Beogradi ka marrë në mënyrë ndërkombëtare obligime për përmirësimin e kushteve këto 3 komuna, nuk është realizuar. Ajo është realizu pjesëshëm dhe ka mundësu integrimin e shqiptarëve në institucionet lokale, por jo edhe institucionet shtetërore. Sepse me një politikë diskriminuese, Beogradi gjithmonë na ka dhënë sinjal se institucionet e shtetit, policia, gjykata, inspekcionet e ndryshme, shërbimi katastral, janë shërbime dhe janë institucione ekskluzive serbe. Pakicat nuk kanë çka kërkojnë aty.
Pra, 17 vjetë jemi në një proces, ndërkohë ne kemi arritë që Beogradin të detyrojmë të nënshkruajë edhe 2 marrëveshje tjera, garantues cilës ka qenë OSBE-ja. Ambasada Amerikane, Ambasada Britanike kanë qenë të bashkuara në proces. Plani i fundit, 7 pikësh, që është aprovu 2013 pas krizës lapidarit Preshev, është aprovu drejt për drejt me 4 qershor në qeverinë e Serbisë, me një konkluzion të veçantë përmes cilit i urdhërohet të gjitha ministrive që të krijojnë, hartojnë plane operative për të realizuar objektivat që dalin nga plani 7 pikësh. Edhe kjo ka dështu. Dhe mund të them se Kosova nuk është e papërgjithësi në gjithë këtë pozitë që e kanë shqiptarët. Ne kemi pas mundësinë që përmes pjesëmarrjes institucionale, përmes garimit në pjesëmarrjes në zgjedhje parlamentare, të kemi një numër më të madh deputetëve. Kemi pas këtë mundësi. Dhe me ligjet e Serbisë ta sjellim para aktit kryerat. Ndërkohë, me politikën e bojkotit që një spektër i madh i partive politike ja ka aplikuar, ja ka dhënë alimin Serbisë, me thënë se këta shqiptarë nuk dinë se çka dojnë. Dhe kjo ka ardhur si pasojë e një politike jo konsekuente të Kosovës ndaj neve. Një lider i një partie ka pas një kontakt me një parti në Prishtinë dhe varësisht prej sinjaleve çfarë i ka marrë, është vendosur a do të shkojë apo nuk do të shkojë në zgjedhje parlamentare. A duhet ta kenë shqiptarët Këshilli Nacional apo nuk duhet? Dhe jo rastësisht shqiptarët janë pakica e tretë me numër numerikisht në Serbi, jo rastësisht ne kemi të fundit e kemi themelu Këshillin Kombëtar, se një institucion i një autonomie kulturore. Kjo për gjithë këto pasojë. Tash kjo në një situatë në cilën gjenden shqiptarët atje, vështirë, me përballje me zhdukje biologjike faktikisht, sepse po largohen njerëz. Problemet e shkaktuara atje, diskriminimi në masë, sistematik, që prej 90-s shumë pak është zbut, gjendja ekonomike po na largon njerëzit. Kur del një ide atraktive se do të bashkohemi me Kosovën, që është një synim i shqiptarëve, që nga referendumi i 90 ditës, sigurisht se ka nxit emocione, nxit shpresë. Dhe në këtë aspekt, ne në parim jemi dakordu me presidentin Thaçi. Por ne nuk i përcaktojmë vijat e kuqe të cilat Kosova duhet i përcaktojë. Ne nuk kemi thonë ju jepni veriun për me marrë luginën. Ne kemi thonë Kosova duhet të jetë ajo që përcakton se cilat duhet të jenë objektivat e saj në këtë dialog. Dhe pajtohem plotësisht me zotin Kurti se ka 4-5 apo edhe më shumë objektiva. Kosova në asnjë moment nuk duhet të heqë dorë nga reparacionet e luftës. Kosova duhet të kërkojë të pagjeturit. Ashtu siç edhe në Lugin ka raste të vrasjeve misterioze civilëve shqiptarë dhe kur fajtorët nuk janë gjetur. Nuk duhet falen kriminalët, që e kanë shkaktuar gjithë këtë shkova. Por na mendojmë se nëse në Tryezë shtrohet dhe bashkësia ndërkombëtare pajtohet çështja e ndryshimit kufive, shkëmbimit, korrigjimit apo si do ta quajmë, se po quhet ndryshe varësisht nga cili prizm, atëherë shqiptarët e Luginës Preshevës kanë vullnet me u bashku me Kosovën. Ky vullnet është shprehur 90 ditën dhe shqiptarët dëshirojnë të bashkohen, por e kemi thënë edhe atë, se ne nuk dëshirojmë që bërthama jonë kombëtare të cungohet. Të mbetet gjysma e Preshevës, të mbetet Bujanovci, të mbetet Medvegja. Si njeri real që jetë që i den punë. Unë vetë skemi... Vetëm edhe një fjalë. Absolutisht, në asnjë variant, për neve nuk është i pranueshëm shkëmbimi i popullatës. Ne nuk mund të lishojmë, ato janë toka në cilat shqiptarët me qindra, me mijëra vjet jetojnë aty. A kishit pranu disa katune me i dalë Kosovës e disa me të Serbi? Ne kemi deklaru bashkarisht gjithë partitë politike, do të ndëgjoni edhe qëndrimin e partive tjera, se ne kërkojmë tërësia dhe maksimalisht interes të shqiptarëve atje të ruhen në mënyrë që bërthama kombëtare të ruhet. Kemi popullat me territor dhe kemi verion që kemi territor pa popullat shqiptare. Tash, cila është më me rëndësi për Kosovën, duhet Kosova të përcaktojë, jo ne. Në kam veri, po du me të pytë për diçka konkrete. Nuk kemi kohë këtu me lëshu deklaratën që e kemi të këshilltarit të Vučićit, i cili thot, në asë një rast nuk është asë në kartë dhënia e Preshevës, Luginës e Preshevës Kosovës, sepse kjo është pikë strategjike për Serbinë. Kemi autostradën që kalon në mes Preshevës, edhe na nuk e japim atë se kemi shumë ma transishme. E thot vetë, s'po du mi u humë ko, e kemi shumë ma transishme autostradën që na qënë deti se sa gazivodën në veriun Kosovën. Nuk e kishim dhanë krejt Luginën kështu ashtu, edhe thot nëse bëhet fjallë për naj katun simbolik kështu ashtu me fty edhe ne po thojmë presidenti Ashim thot. mos e jepni veriun për ne,
Mos e jepni asnjë pjesë të Kosovës për ne. Por ajo që në atë rast do duhet Kosova ta marrë si obligim, reciprocitetin në të drejta. Nëse ky variant edhe po shihet në gjitha debatet që u pan, edhe që po shihet në këto ditë në Kosovë, nuk përkrahet. Do të thotë nuk përkrahet ideja e presidentit që shkoj politika e shkëmbimit, e korrigjimit apo cilës do, atëherë Kosova ka obligim kombëtar ndaj luginës Preshevës që spaku, nëse nuk e debaton si çështje territoresh, çështjen e luginës Preshevës ta debatoj si çështje të drejtash. Por në anën tjetër ne kemi analizën e Fondacionit për Shoqëritë Hapur, në të cilën në grupin e ekspertëve ka marrë pjesë edhe një person i afërt me presidentin Vučić, dhe cila del hapur me ofertën që ta japim Preshevën, qytetin e Preshevës në shkëmbim të 4 komunave në veri të Kosovës. Pra Autostradën a qysh? Nuk e përmend autostradën, do thotë qyteti i Preshevës me Presheva, me disa katunde, me 4 komuna në veri. Kjo është absolutisht e papranueshme për çdo shqiptar dhe ne kërkojmë pra që Kosova në rast shkëmbimit ne kemi vullnetin që bashkohemi me Kosovë, por Kosova duhet ta vlerësojë se cili është opsioni më i rëndësishëm për të. A është Imani më i rëndësishëm, a është lugina Preshevës, dhe për ne janë të dy variantet pranueshme. Në atë rast, Kosova, ta përsëris edhe një herë, duhet të ketë përfundimisht në këtë finale të dialogut me Serbinë, duhet të vendos kushte në aspekt të reciprocitetit me drejtave të shqiptarëve. Zëni Saliu, mas jeni partisë tjetër, a kështë qenë ju të kënaqur nëse Presheva i bashkohet Kosovës, Bujanoci, Medvegja, Letmetën në Serbi? Kur i dëgjon gjithë këto ide dhe shkëmbime, këtu më shumë bën të flasësh me veten se sa të flasësh për panelin, sepse po komplikua aq shumë çështja. Ajo çfarë më pëlqeu është që si zoti Kurti, si zoti Hoxha, si zoti Hoti, si zoti Haradinaj, ranë dakord gjithë që pacuenëshmëria e territorit Kosovës është e paprekshme. Nuk do të ketë shkëmbim territor. Domethënë këtu ka një emërues të përbashkët. Dhe kur i dëgjon gjithë këto deklarata, plus asaj ne si spektër politik kemi marrë pjesë edhe në Ministrinë e Jashtme të Shqipërisë. Dhe gjithë bin dakord që Kosova do të jetë e pacënueshme kufit e saj. Pse na duhet krijojmë një pritshmëri që lugina Preshevës do të bashkangjitet, kur e gjithë spektri politik, si Prishtina zyrtare, si Tirana zyrtare, janë kundër kësaj ideje. Atëherë kjo në fund Përveç Hashim Thaqit, më fal që është zyrtar, është Prishtinë zyrtare. Kjo në fund jetë si dëshirë. Ideja e zotit Thaqit tek ne edhe gjithë spektrin politik thujse është përkthyer se një shkëmbim territoresh. Ne kemi referendumin e 1 dhe 2 marsit, me drejt bashkangjitje, sepse mbrëm pash një emision ka Klan Kosova, them drejtën, s'kam si mos ta shpreh një revolt, një gazetari tërësisht papërgjeshëm Baton Axhiu, që bën rolin e gjeografit dhe ishin përfaqësues edhe të luginës, të spektrit politik, që ndanin me fshatra se kush është poshtë e Kurullës, kush është sipër e Kurullës. Kjo është e papërgjeshme se kjo po krijon një lloj frike, një lloj pasigurie të vetë banorët e luginës. Se a do ta jep Serbia luginën e Preshevës pa këmbyt diçka me territor, unë besoj që se si e njohin Serbinë dhe si e njohin, kjo është një çështje tërësisht e pamundur. Dhe se të është drejtën është sigur të besosh në babadimër. Por kjo nuk di se çka mshihet mbrapa kësajnë dhe nuk e di se sa është serioz do të thashë kur e ka hedhë këtë ide, por mendoj që është mirë mos luhet me emocionet dhe ndjenjat kombëtare të shqiptarëve në luginën e Preshevës, sepse vazhdimisht pritshmëritë e larta që ka kriju që nuk kanë hasë mirë kuptim me qeveritë. Një, edhe dyta, ajo çfarë mendoj që është bërë gabimisht vazhdimisht nga qeveria dhe nga qeveritë në Prishtinën zyrtare, është se asnjëherë nuk e kanë parapa luginën e Preshevës si një ndërmjes buxhetore. Ashtu siç bën Beogradi për serbët në veri. Kjo është e papranueshme. A është e mundën që kur gjo financiarisht merren për Kosovës? Absolutisht. Di që vetëm për herë të parë është ndihmu për maternitetin, dhe tani sfundi që qeveria e Kosovës ka një shumë caktuar për një park, që vlen diku 120.000 euro. Po kjo është një simbolik që më shumë ka efekt mediatik se ka diçka
diçka përmbajtësor. Mendoj që lugina e Preshevës duhet përfshihet në buxhetin e Republikës Kosovës, sepse kështu do të kemi efekt më direkt se sa deklarata në ajër. Dhe Edhe presidenti s'ka ndaj donacion për juve? Se shumë të luftu për juve. jo, S'ka ndaj donacion? absolutisht. Mendoj që presidenti ka pas interesim për luginën, por dysin heshti kur ka qeverisë. Kurse tash ndoshta ai ka informacione më të larta unë s'u ndërmjetësoj. Mi bo bashkë që ato ka 120 euro vena që ka bo, mi pas bo bashkë ato bugjetin, me dhonë në lugin, sa ka dhonë vena në Karkalesa. E kena bona e sop, mirë kështë qenë si vi bugjetore, s'kështë qenë e keqe. Për problematikat e brendshme të aspektit politik, unë nuk marë përsipër. Sa i përket ndihmave financiare, këtu kemi të bëjmë drejt për drejt me atë që ne kërkojmë një reciprocitet, ndërtim të reciprocitetit. Sa i kemi na informacionet, 500 milion euro në vit Serbia ndan fonde për Serbë në Kosovë. A i marrin Serbët, apo kthehen ato fonde mbrapa, është temë diçka tjetër. Por, Kosova jo që nuk ka nda. Problemi është edhe si të ekzekutohen ato vjetë. Qeveria e Kosovës në tetorin e vitit kaluar i ka nda 20.000 euro për renovimin e një shkolle në Bojanos, ne edhe sot nuk kemi arrit i marim, sepse Serbia blokon transakcionet financiare me Kosovën. Zotni Beha, urnani. O qëndrimi shqiptarët luginës Preshevës është i qartë, deri me tani që mos t'i përsërisëm. Gjitha, mirë po a do ta pengoj këtë kërkesa e shqiptarët të luginës Preshevës tash, a do ta pengoj rrugtimin e Kosovës të më të tjeshëm, atëherë para se gjithashtu duhet të përgjigjemi në pyetjen se dhe duhet të dim se sa territor duhet të jepet Serbisë apo sa territor duhet jep Serbisë Kosova që ta merr luginën e Preshevës. Dhe se sa i konvenon shqiptarëve që të jetojnë në Kosovë pa Mitrovicën për luginën e Preshevës, që sipas gjitha qasëve po shihet se nuk do të jetë tërë lugina e Preshevës, por edhe lugina e Preshevës do të coptohet, atëherë unë mendoj se Kosova, shqiptarët dhe Kosova nuk i nevojitet pa Mitrovicën dhe vetëm me një pjesë të Ja i konvenon shqiptarëve në lugin me unda? Shqiptarën luginës në Preshevës nuk ju konvenon fare ndarja e luginës Preshevës. Para se gjitha në që se flasëm për komunën e Medvegjës, se një komunë në territor, ndoshta territori komunës Medvegjës është i madhë sa zbashku komuna e Preshevës dhe Bojanovsit, që territor. Mirë po numri popullatës është i vogël. Tash sipas regjistrimit popullatës në vitit 2002, cilët ne kemi marrë pjesë, ka pas atje dikun rreth 10.700 banor. Nga ta, atëherë kur kemi regjistruar shqiptarët, kemi qenë dikun rreth 26% popullat shqiptare banuar, edhe pse nuk kanë pas mundësi që të gjithë shqiptarët në atë kohë të regjistrohen. Në komunën e Medvegjës, komuna e Medvegjës është shpërndarë në 35 njësi, apo në 35 bashkësi lokale, në 9 prej tyre jetojnë shqiptarët. 4 prej tyre janë me shumicë shqiptare, kurse në anën tjetër vetëm 2 nga ato janë të kufizuara me Kosovën. Çka do të thotë se në këtë rast, atëherë vetëm 2 bashkësi lokale të komunës Medvegjës do të përkesnin Kosovës, kurse gjitha bashkësitë lokale tjera të banuara me shqiptar do të mbeteshin jashtë kufive të Kosovës, sepse ne kemi Serbë ndërmjet atyre fshatrave, të cilët jetojnë në brendësi të Medvegjës dhe ato do të mbeteshin jashtë kufive të Kosovës. Shikues të nderuar, ishte kjo e tëra nga epizodi parë i sezonit të 13 të emisionit tuaj Jeta në Kosovë. Ne nuk kemi mund të transmetojmë gjithë diskutimin që është zhvillu në këtë ruez, mirë po për ta parë krejt diskutimin të gjitha intervenimet që kanë qenë gjatë kësaj dite, mund të shihni të shkoni online, ku edhe mund t'i gjeni, jo vetëm diskutimin e plotë të ruezës, por dhe intervistat e plota të këtyre dy analistëve, njëri nga Amerika, tjetri nga Serbia, që i transmetuam sonte në Jeta në Kosovë. Shpresoj që nuk do të vënoj edhe ndonjë emision me ndonjë lajm të mirë. Deri atëherë, ju vazhdoni me raportu korrupsionit, padrejtësit edhe brenga tuaja në kallxo.com. Ne do të vazhdojmë me raportu drejt, do të vazhdojmë të verifikojmë faktet, edhe me aq sa dim, sa mundemi të jemi në shërbim tuaj. Deri tajtën e ardhshme, mirëmbëjtje.